Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi në ditën kur protestuesit e Kukësit kanë pasur seancën e tyre gjyqësore, një pjesë janë liruar, një pjesë janë mbajtur brenda, ndërkohë opozita ka premtuar një mosbindje civile. Për të diskutuar sot mbi këtë temë, kemi ftuar një grup analizësh si dhe politikanin Petrit Vasili, të cilin e presim të vinë nga momenti në moment. Ndërkohë po fillojmë me kolegët e mi, kam këtu Aleksandër Çiprin, mirëserde Sander, Flogert Muçën, mirëserde, botuesi lexo.al dhe kolegun tim Kikia. Mirëserde, mentor. Sander, të duke egzageruar dënimi i sotëm i 11 vetave? I egzageruar. Natyrisht, historia që pasoi pas protestës së zhvilluar në pikën ku do të grumbullohet taksa e kalimit në rrugën e kombit dhe deri në çastin kur u bë ajo, po e them, ajo mizansken në sallën e gjykatës së Tiranës, është as më pak as më shumë një kampion i asaj që duhet ta tregojmë ne si një kampion i shtetit që kemi ngritur dhe kryesisht i marrëdhënies që kemi në raport me ligjin. Në fakt edhe mua më duken se të kaluara këto deputetët që marrin, na dhunoi policia, na bëj, ku ka policë që të dhunon në kohën që e di që mbas 4 vjetësh ti do vish në. Kam kërkuar sot në Google, mos gjeja një rast të dytë ku deputetët, pavarësisht se të kujt palë politike janë, të mund të hynin në mënyra të tilla në gjykata. Nuk gjej dot një rast të dytë. Ngandaj nga Turkmenistani kështu. Tani, nëse ne do marrim të krahasohemi me referenca të tilla, që na lën gjithmonë në botën e 3 dhe të 4, jam dakord me ty. Po unë pretendoj që gjithmonë ne edhe hymnin kombëtar, edhe kredon kombëtarise ne kemi gjithmonë nga perëndimi, për të parë aty ku është modeli që duam të mbrim. Por nëse do shkojmë pastaj në vende të tjera, dakord jam, ka edhe më keq. Mongoli ka raste shumë, sidomos në Mexhlisin turk ka pasur dikur. Unë po them tani në rastin konkret jemi në një kohë tjetër, jemi në një moment kur shoqëria shqiptare ka një stat tjetër, nuk është. Ne deri tani jemi ankuar për nivelin e përfaqësimit dhe kualitetin e përfaqësimit. E ky është kampioni që ne në fakt na jepet e drejta për atë konstatim që bëjmë shpesh, për kampionin e përfaqësimit që kemi ne. Pala që është sot në pushtet, erdhi në pushtet 5 vjet më parë, duke pretenduar se ajo palë që ishte në qeverisje nuk përfaqësonte kualitetin, nuk përfaqësonte standardin. Sot ripërsëritet skena sepse pala tjetër bën një gabim që unë e quaj një gabim të padiskutueshëm të kryeministrit, sepse në një pikpamje ai e merr gjithë këtë përgjegjësi, që grumbullon kaq shumë polici. Sa herë qytetarët e tubuar përballen me një garë numerike të prezencës policore, gjithmonë betejë është në kurisë të shtetit. Është në kurisë, është gjithmonë një kosto për shtetin, një kosto për ligjin, një kosto për institucionin. Janë 3 shtyllat e rëndësishme mbi të cilat bazohet dhe mbahet një shtet. Flogert, ti ke një portal i cili është pak a shumë i orientimit majt, le të themi. Megjithëse të gjithë gazetat thonë jam i pavarur, po unë pak në kështu të gjykoj kur të lexoj. Ty duk pak i egzageruar dënimi i 11 fugarenjve, fundit ata janë hallexhin në llogarit të fundit. Në fakt, mua përtej vendimit gjykatës, i cili është vendimi gjykatës, dhe nuk guxoj ty dhe ta analizoj, pavarësisht se diskutuam ne dhe kush do të diskutojë. Jo, patjetër. Gjykata ka dhe Erdoganin. Nuk kam mbaruar. Ajo që u bë lajm sot që sapo nisi seanca, ishte ajo mizanskena që tha dhe kolegu e deputetëve të opozitës që u kacafytën me policinë. Tani, kjo, si rrjedhoi e kësaj, kishte një reagim nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, i cili, prandaj doja dilja edhe te kjo gjykatës, i cili e kishte specifikuar shumë qartë dhe pjesën e protestuesve, që thoshte që në gjykimin e tyre, pra, kishte pas precedent, kishte pas dhunë në protestë që në bazë të nenit kaq të kushtetutës etj. Dhe specifikonte edhe pjesën e deputetëve dhe dhunës, intimidimit që u bë gjykatës dhe gjyqtarës, në rastin në fjalë, duke përdorur atë lloj
atë lloj agresiviteti, presioni. Për mendimin tim, ata protestues që sot morën masën arrest me burg, besoj se mund t'jetë pak e tepruar për një arsye. Ata, unë mendoj se, janë përdorur. Mendimi im është që ata janë përdorur. Megjithatë ata këmbgulën vazhdimisht që e ke dalim për hallet tona ekonomike, nuk kemi hall me partitë. Në qoftë se unë i qëndroj filozofisë që në rast se do ta vrasësh një protest, politizoje. Dhe në këtë rast partitë politike ja kanë arrit ta vrasën në mënyrë perfekte. Kikia, a do duket edhe ty që në një farë mënyrë filloi si një protestë ku ksianëve dhe tash po e merr në dorë politika? Tani duam apo s'duam, ngjarja e Kuksit mori për masat e një zhvillimi që në fakt nuk duhej dhe nuk ishte pse ti merrte, pasi në fundit ishte një protest, edhe pse aty doli tymizi polisteroli dhe u thyen disa kabina vetrata zhduar alumini. Por mori për masat e një ngjarje të madhe sepse opozita e cila nuk po arrinte të karikonte shoqërinë për ta ndjekur në thirrjet e saj për të dalë në rrugë, e pasi një pishtar që mund të ndiste të tjera zjarre dhe vrapoi t'i vihet në krye. Nuk kemi që sa herë hyn opozita me njëherë shullet protesta sepse njerëzit nuk duan të identifikohen me të. Ajo që ndodhi në rrugën e Kuksit, në rrugën e Kombit, ishte një protest njerëzish pavarësisht elementëve, sepse po t'i marrësh edhe ne po t'na kontrollosh do na gjesh në një tesër partije në përgjepa, dhe jo më të kontrollosh 2000 vet. Pra nuk mund të zhvishet krejtësisht nga doza politike, por ishte një protest njerëzish të cilët më në fund kuptuan që për të kaluar du të fusin dorën në xhep për të paguar ca para. Nuk jam dakord që protesta ishte një skenim i Partisë Demokratike, se po të kishe mundur do e kishe bërë më përpara Partia Demokratike. Partia Demokratike thjesht po duar trokiste kur ajo gjë po ndodhte. Sot dëgjova nga njerëzit e liruar që ishte një shofer furgoni, i cili duhet kalonte 2 herë në ditë për të bërë rrugën e tij me pasagjerë dhe duhet pagunte 22 euro në ditë. Po, e lexova ai ishte një protestë njerëzish të dëshpëruar dhe të pamundur për të paguar, dhe unë këtu dua të ndaj protestën nga doza politike. Protesta si protest, pavarësisht zjarrit, është një drejt e qytetarëve për të reaguar. Në vendin më të korruptuar, në vendin ku asnjë apel, asnjë peticion, asnjë thirrje, asnjë reagim qytetar nuk bën efekt, ta harrojmë. Në asnjë rast, me një reagim qytetar, me shkrime gazetash, me emisione televizive, nuk është arritur asnjë lloj suksesi. Pra, në këtë vend, me 1000 të këqijat të zezat e Europës, befas, kur ca njerëz të dëshpëruar dalin dhe thyen ca xhama apo djegin ca thas plastik, befas shpërthen pacifizmi i madh, turpi i madh, që është ky zjarr në mes të Europës, duam të ikë dhe në Europë. E ky është muhabet koti shqiptarëve në fakt se digjet në Europë, Athina e ka në çdo vend të botës demokratike ka protesta njerëzit të dëshpëruar që përfundojnë me akte dhune shumë herë më të forta se sa këto. Dhe populli nuk ka gjë tjetër në dorë përveç se të reagojë. Gjithsesi, mendoj i vetmi defekt këtu është që goditet një privat në një kohë që faji është i shtetit, ëh? Ai e ka bërë pipipin, ai e ka dhënë. Ai privati është pjesë e atij mekanizmi shtetëror. Ata nuk vajtën të sulmojnë në një hotel tjetër, apo në një restorant, apo në një pikë karburanti rrugës Kuksit, po shkuan atje ke vendi ku duhet fusin dorën në xhep për të paguar. Kështu që në këtë kontekst unë nuk e paragjykoj popullin. Populli ka të drejtë protestojë në të gjitha rrugët dhe mënyrat e tij. Populli nuk ka agjendë politike, populli lufton për mbijetesë. Agjenda politike vjen ke partitë. Tani hajde të dalim ke pjesa e dytë. Partia Demokratike dhe LSI-ja që u futun në lojë për hapur këtë protestë si farë në të gjitha zonat e tjera të vendit, unë mendoj se dëmtuan sepse i dhanë qeverisë, i dhanë kartën e politizimit të protestës,
nga një protest vërtet hallëgjinsh, që realisht mund të ishe përhapur brenda të njëjtit kontekst, në një protest të thërritur nga politika. Janë njerëz që kanë mandatin e popullit, mos harrojmë që PD-n e votojnë një 400.000 ose një 250.000, që opozita politike të dali në krah njerëzve. Më duket nonsens pse doli opozita. Por që të shkoj opozita më pas, të kacafytet Mateskenën që ishte sot në gjykat, më shumë se sa vetë personat e prekur, pse nuk doli më përpara opozita? Pse nuk e kontestoi më përpara fuqishëm edhe në rrugë? Kishe shkuar atje kur po hitën themelet ajo pika e pagesës, e dinte, sepse ka qenë autore, ka qenë ideatore, ka qenë negociatore e koncesionarit, sepse din fare mirë, sepse ka i koncesionari shkojnë e mbushin të gjithë serbatorin partit politike në fushat, por Befas u bënd të ndjeshëm ndaj varfërisë e kuksianëve. Që mos luem me ashtu, se thuhet që edhe PD-ja ka dashur ta bëj 8 euro taksën e tjera. Do me thënë, nuk e dënon njeri mendimin, ka dashur po se e bëri. Përse nuk i doli në mbrojtje detyra e opozitës, është mbroj interesat e qytetarëve ndaj qeverisë së korruptuar në këtë rast. Dhe përse nuk e bëri këtë veprim më përpara, përse nuk i nxori kuksianëve të thotë, o njerëz, hajdeni sa pa u ngritur kjo. Hajde të ndalojmë që tani kur është në themel. Zvinë shqiptarët ashtu, zvinë, hajde se do bëhet që parashikimi, nuk e kemi vesh si popull në parashikimi. Këtu tani, Partia Demokratike po kërkon të vjel frutet e një peme. Është vendosur taksa mbi banetën, ti e di që po na fusin në 1 prill, na fusin dorën në xhep që të gjithëve dhe skuqtohet njerëzit e dora në xhep na ka hyrë në të gjitha xhepat neve. Por ne ndjejmë kur thjesht duhet ndalojmë në një vend, të hapim portofolin dhe të paguajmë kartmonedh, siç na bën në 97. Zoti Vasili, mirë se erdhët. Ju duket pak e egzageruar dënimi 11 protestuesve? Absolutisht që më duket jo e egzageruar, por ishte, besoj, një përgjigje paralajmëruar, me një sjellje paralajmëruare të gjithë. Unë në fakt mendova që do t'i linin me detyrim paraqitje. Jo, nuk besoja, unë personalisht nuk besoja një gjë të tillë. Ideja lidhur me atë protest, dhe arsyeja pse ne mbështetëm fort, tu s'jam dakord me mentorin, e lënë atje e protest dhe pa mbështetjen tonë të fort, ishte një protest në cilën zbarkoi një ushtri e tërë, ato që kemi parë drejt për drejti, dhe cilat përcillen pak në media, dhe atje u krijoi një klimë vërtet shtetërrëthime. Unë kam përdorur jo rastësisht për ta hapur çik edhe këndvështrimin e gjërave, mënyra se si edhe u arrestuan ata që pat ju, ka qenë nga mënyrat që ne kishim harruar fare, kishim nxjerrë nga memoria, ishte para 90-s ndodhnin, jo në 85-90, po më shumë përpara dhe 85-s. Se filluan edhe partia e punës filloi të reduktohej në këto forma kaq ekstreme, saqë u harritën ishte kaq flagrante sa që u rrëmbyen mes natës, u falsifikuan dhe letrat, edhe më kujtua pikërisht më ngacmoi një nga kolegët e medias këtë, ishte pikërisht përshkrimet që bën Solzhenitsini në ndalimet që bënte KGB-ja në dikur, që ishin pikërisht natën, po të njëjtat forma, të njëjtat skenar, detyrimisht ata pa mbështetje në këtë moment të dytë të gjithësisht të opozitës, do ndodhte vetëm kaq, do ishte një provë e njerëzve vërtet të dëshpëruar për shkak të hallit ekonomik, të cilët pastaj i futin në mes dhe i bëjnë copa pushteti se i ka të gjitha mekanizmat, ka gjyqin, ka policin, ka prokurorin, ajo gjykatja që doli nga media, jo nga ne. Ishte gruaja një njeriu në komandonte në polici, ko që pal në gjykim ishte policia vetë, arrestimet e saj. Ato kishte një gjykim e tjera. Pra, shteti i mori, si që ishte betimi, jo. Do shta ka qenë prokuror e gatshme, jo, më falë, gjykatës e gatshme. Gjykatës të zgjidhen, ka dhe ligji fletë qartë, kush e shqyrton, ku ka elementet të konfliktit interese dhe gjëra për të paktën për të shiruar opinionin publik nga çdo para gjykim. Thënë gjithë kjo, në këtë rast, kjo ishte sigurisht një shtys, të cilë në mënyrë shumë legjitime ishte evokonte disa probleme tjera, cilat janë ngritur fort, janë ngritur shumë fort sallën e parlamentit. Po skena e deputetëve përpara derës së parlamentit ishte shumë normale, sepse ju nuk ndiqni. Të gjithë populli që duhet protestonte, mund të ishin ata, u përdor mundësia për të vajtur deputetë për të parë ç'ndodhte, sepse njerëzit u lanë në anën tjetër dhe nuk u lanë njëri që të hynte. Ju e keni parasysh. U lanë krahun tjetër të lumit,
u erdhi 1000 policë, po ju s'keni parë, nuk keni parë gjyq të tillë. As kur është arrestuar Fatosnanova në vitin 93, kaq policisë ka pasur. Besoj këto janë skena që po t'i merrni se i keni, tëra i krahasoni. Unë kam mbetur i habitur domon që shikoja një mobilizim policor të këtyre niveleve, ç'po ndodhte. Do shta kanë menduar që do përdoret nga opozita. Po kjo opozita është privuar nga drejta që dhe të reagojë dhe të mbështesë, të gjitha vetëm pushteti është në legitimitetin e tij politik bëj gjithçka. Kjo është një qasje çmendur. Kjo shoqëri që kemi ndërtuar që ngjan me ato mënyrë rudimentare, po ngjan me këto shoqëri që na kapitalistë që rrethojnë, është ndërtuar me majorancën e opozitës. S'kemi parë në gjykund që njerëzit e opozitës janë fajtorë se reagojnë, kemë frikë të japin argumente, bile unë kam bërë një gjë dhe kur vetëm parlamenti gjikundi, përpiqem që 90% të diskurit tim përdor vetëm fakte që japin opinionet ndërkombëtarës, opinionet medias, të mos japim opinionet të pavarura tona, sepse tha opozita krijon një trembje të madhe, krijuar një herezi. Këtu praktikisht bëhet fjalë për një shoqëri që tenton, një pushtet që tenton të mbylli sa më shumë hapësira, trembet shumë nga fjala, sepse veprën ai e ka në dorë, dhe vendimarrjen e ka në dorë. Dhe ky është momenti për t'i thënë fjalët më fort. Ka plot fjalë që janë thënë në parlament, janë thënë miting të madh popullor që u bë në 27 janar, janë thënë lloje formash tjera në forume. Kjo është një formë tjetër ku të revoltuarit ishin vetë ata që ndjen në fund. Ndjen një farë përgjegjësie sepse ky ligj është bërë në kohën kur edhe juve keni qenë në pushtet. Nuk është bërë me ligj, desha të korrigjoj shumë miqësisht. Bile një nga problemet e mëdha që ka kontrata është se nuk është bërë me ligj. Me gjithë detyrimin kushtetues kam ngritur dhe dje apo pardje në një nga komunikimet e mia në Facebook, pikërisht këtë çështje, pasi ju keni dëgjuar që qeveria ka spekuluar dhe me një fakt tjetër, ka thënë që është tarif. Keni dëgjuar besoj këtë gjë. Po, është një megjithatë njerëzve ju shpëton ky lloj lapsusi, tarif, jo, është taks. Taks është në kontratë. Në kontratën e shkruar është taksa e rrugës. Që se si këto janë specifikime. Si ka emergjime, si ka që njerëzit e paguajnë. Si ka i thot zoti Vasili, po... Më fali, o mentor. Taksa dhe tarifa janë dy koncepte shumë ndryshme të shtetit. Për ju si profesionist të medias, mund të ka një koncept relativ. Tarifa mund të jetë lokale, përkohshme. Jo, po shkon në parlament ajo. Dhe të gjithë ti dy fare mirë që ke një taks të re për një gjë të re. Kurse tarifa është një gjë që veprohet me regjimet përkohshme, mund të jetë në kohë të kufizuar, mund të jetë sezonale, ka lloj, por dhe për to shkohet në parlament. Kushtetuta këtë ka imponuar. Megjithatë ju si LSI keni pasur një problem, keni edhe një devijim të ish ministrit tuaj për sa i përket kësaj pike. Ai thotë që unë jam dakord, duhet të po mirë, ka pas një koncept, ka studiuar këtë gjë. Po pastaj kush cili është problemi? Po, pra që ka një lloj vazhdimësie kjo. Problemi është se kjo më fal. Raportet kanë filluar që në 2011 për studimin e mundësisë së taksimit të kësaj rruge, ose unë do doja të quaj pagesë rrugë, jo taks, se taksa pasaj është ajo që thoni ju që duhet kaloj vërtet. Po mirë pra, në këtë nuk të kritikoj përkundrazi, ndajmë të njëjtin mendim, por për pagesën, diskutimi ka filluar qysh në 2011. Mund ta sqaroj këtë çështje? 2011 nuk është diskutuar kurrë në qeverinë shqiptare. Këtë mund ta them me garanci të plotë, sepse kam qenë antar i Këshillit të Ministrave në atë kohë. Ministria përkatëse po shikonte me që se vepra kishte mbaruar në 2008-ën, po shikonte mundësitë e mirëmbajtjes pa prekur sistemin e të ardhurve që krijojnë për rrugën. Thënë më thjesht, pa shtuar taksa të reja siç ishte taksa e qarkullimit. Dhe po eksploronte. Nuk erdhi kurrë për vendimarrje, u bë një studim, ishte tamam po eksploroheshin të gjitha mundësitë çdo të ndodhte për ta mirëmbajtur këtë vepër shumë të madhe. Çfarë ndodhi më tutje? Më tutje ndodhi kjo gjë. Qeveria që erdhi në vitin 2013, taksin e qarkullimit, ato që paguajmë 300 ca lek për karburantin, i cili i bën karburantet tona më të shtrenjta nga të gjithë zonat, dhe ju e dini që edhe zonat që janë kufinë Maqedoninë dhe kufinë Kosovën shkojnë e furnizohen atje, ato që kanë këtë favor, sepse është kaq e shtrenjtë, u rrit 3 herë. U rrit me një destinacion caktuar, dakord. Që gjithë këto para do të ishin për mirëmbajtje dhe për vepra infrastrukturore në rrjetin rrugor. Tani ju keni dëgjuar një studio tjetër, një nga përfaqësuesit e qeverisë thotë, po mirë këto lekë çka kujtuat ju thasë i marrim. Ne këto lekë i marrim paguajmë edhe rroga, t'ju japim edhe spitaleve, t'ju japim këto gjëra. Kjo ishte një taks, me që përdorën këtë konceptin e përdoruesve të rrugës, nëse ky nuk është një koncept kaq i kufizuar, pasi një taksë e rritur afekton dhe produktet dhe shërbimet dhe gjithçka që afrohet.
Por me gjithë të rrim ke përdërusit. Përdërusit e rrugës sot paguajnë pra një tarif shumë të lartë, sepse do mblidheshin ca të ardhura që shkojnë në marrëzhin ndërmjet 150 dhe 200 milionë euro, të cilat do përdoreshin për këtë çështje. Pra LSI-ja nuk është në dieni të kësaj, se po rrëshqasim drejt efekteve të kësaj. Jo, duhet sqaruar çka qëndron. Përse ndodhi njëra dhe pse ndodhi tjetra. Po të sqaroj diçka. Ju e dini mirë se keni qenë në Itali. Në taksën e karburantit italiane është akoma pagesa e luftës së Etiopisë. Etiopia s'ekziston më si shtet. Megjithatë, ajo taks nuk shkon për pagesën e luftës së Etiopisë, po shkon vetëm për rrugën. Më fal. Shkon e merr Italstrade. Zoti Vasili, pyetje. Të fjalën taks dhe jo tarif, kush e ka shkruar në kontratë? Qeveria shqiptare. Ministri i transporteve, kush ka qenë atë kohë? Edhe njëherë po të them. Se ju jeni në drejtën tuaj, sepse ju jeni politikan, por ne nuk jam drejtën tim, unë po flas, jo, po mirë, po ti ke drejtin që bashkë me mua të informojmë publikun. Absolutisht. Kjo kontrat është vendim i Këshillit të Ministrave të Shqipërisë. Nuk është një akt rregullator i një ministrie. Për ta dalluar ti për veten tënde, ka dy barakte, akte të cilat janë përgjegjësitë të ministrave përkatës, për cilat mbajnë përgjegjësinë përkatëse, dhe akte të Këshillit të Ministrave. Asnjë akt që të marrë autorsinë apo të marrë vulën e Këshillit të Ministrave dhe të marrë dhe firmën e kryeministrit poshtë, se ka firmën e kryeministrit, është vetëm mbasi shqyrtohet nga byroja juridike përkatëse që Këshilli i Ministrave ka, që jep viston, mbasi shqyrtohet nga autoriteti i prokurimit publik i cili shikon përputhshmëritë e kontraktës me ligjin dhe mbasi kanë në gjithë këto filtra, të cilat janë të Këshillit të Ministrave dhe të kryeministrit, marrin firmën e kryeministrit poshtë. Kështu që ky është produkt i Këshillit të Ministrave. Ministritë e linjës kanë plot raste që lidhin kontrata, kanë autoritet ministror. Okej, e marrim të mirë qenë këtë. Atëherë. Dhe mbyllet çështja këtu. E marrim të mirë qenë. Do që mos ta shpenzojmë se që kohë shpërnduar kot kjo. Rrim te kontrata e madhe dhe tek ajo që pagojnë qytetarët. Fal, e marrim të mirë qenë për një moment. Jo të mirë qenë kështu është. E marrim të mirë qenë pra për një moment. Në dhjetor 2016 është miratuar me vendim Këshillit të Ministrave. Jo e marrim mirë qenë, kjo është e mirë qenë. Më fal. Atëherë ju, është asë është e mirë qenë, lëvizja, më fal, ju, lëvizja socialiste për integrim. Ore, është e mirë qenë, asë është e mirë qenë. Në momentin që kjo marrëveshje unë në shkrua. A më pyete ti mua? Me që nësë jemi këtu që ti më pyes. Më fal, do ta konfirmoj, do ta lexoj dhe do ju video. Jarë në emision, por disa më pyete tek e zgjidhur këtë çështje përpara. Po, më lër të bëj pyetjen e dytë sepse ishte retorike e para. Se dihet që atë marrëveshje. Do të sqarojmë publikun, s'bëjmë retorikë. Zoti Vasili. Unë nuk kam marrë të bëj politikë. Tani, nga pika... Kur shpjegoj funksionimi i Këshillit të Ministrave, kjo është politikë. Këto janë rregullat, është kushtetuta mënyra si funksionon qeveria. Tani, nga pika A në pikën Z, në dijenin time, dhe më aq sa kam parë unë në ato kontrata dhe gjithë procesin, di që kanë qenë dy ministra. Po e ke dijenit të gabuar. Po mirë, le ta them. Është vendimmarrja e Këshillit të Ministrave. Mbaron çështja këtu. Po mirë, pse? Nuk e çam shpjegon më mua. Shpjegoj publikut në gjë tjetër, jo mua. Publikut do t'ja shpjegon ju tani, kur unë t'ju bëj pyetje. Ju, a keni qenë në qeveri me Edi Ramën në 2016? Po pra, a keni qenë juve në qeveri? Është akt kolektiv dhe në përgjithësi, thot kushtetuta të kryeministrit. Lëvizja socialiste për integrim, si ka reaguar kur kjo marrëveshje është nënshkruar? Do merrem te thelbi apo do merrem me këtë? Ky është thelbi. Ju keni dalë zhvilloni një protestë? Po reagimi ta them unë. Qendrimi politik ka qenë ky, themi që të ecim në çështjet e tjera, që prej 2 vjetësh, qendrimi politik ka qenë, ka një projekt ligj të propozuar në Kuvendin e Shqipërisë për koncesion nga Lëvizja Socialiste për Integrim, i bllokuar në legjislaturën e shkuar, ka filluar diskutimi ulan në mes do bllokuar qëllimisht, është ridepozituar nisma dhe ndodhet, e ke në kalendarin e Kuvendit, po të hapësh ndërkohë në celular, e ke të bartur në çdo seancë, në cilin nuk merret në shqyrtim. Duke qenë se ju po flisni për më fal, një gjë që jam mund targeti absolutisht po edhe diskutim për edhe nevojë i cili keni edhe njohurim më tepër për sa i përket. Ne preferojmë vetëm ne nuk po e vëmë në dyshim. Vasili, po ju bëjmë nder se nesër keni protestë dhe po ju japim mundësinë që të lëshoni mesazhet që doni. Po më lejoni. Unë s'po çoj asnjë mesazh politik, unë po shpjegoj vetëm akte zyrtare dhe qeveritare. Atëherë, pjesë politike do thoshë që një sekondë. Dhe s'dua ta fus fare, unë paktën pjesën time nuk dua ta fus fare në këtë çështje. Unë po sqaroj vetëm në mënyrë transparente çka ndodh me këtë gjë për informacionin që kam të konfirmuar. Në korrik të 2016-s, Luan Rama ka dalë nga selia e LSI-s dhe kur një javë pasi Lulzim Basha kishte hedhë akuza për këtë marrëveshje në rrugës Tarifës
Dhe ka thënë që Lulzim Basha që del dhe flet për atë rrugë është si të kthehet në vendin e krimit. Tani unë dua të di sot Lëvizja Socialiste për Integrim mban të njëjtin qëndrim ndaj Lulzim Bashës apo kemi një LSI tjetër sot? Më nga Amerikanët në Vietnam të lopët të ndërzim artificial. Jo, më sa që keni reaguar... është vendimi qeverisë të shimë tua që ka thënë Luarama për Lulzim Bashën që kanë gjë. O kam thënë unë fushat për Lulzim Bashën. Kur ka reaguar Jorida Tabaku... Ore ke deklarime më të fortat mija të ti. Zoti qetson. Jo më t'jap... Një sekund. Kur Jorida Tabaku ka... Kur Jorida Tabaku... Një sekund, Floger. Kur Jorida Tabaku ka... Kur Jorida Tabaku ka folur për rrugën për këtë marrëveshjen e famshme, në atë moment ka dalë Edmond Haxhinasto, Sokol Dervishaj, zëdhënësi për shtyp dhe ka mbajt një deklarat që ishte në sintonit plot me deklaratën e Luan Ramës. Më falë të shqit, Më kësaj pyetje se kam përshtypjen se po rrotullomi rreth kësaj Tereze Trumbullakët. Kam përshtypjen se nuk është në gjë e re që LSI-ja ishte me PD-n, u bë me PS-n, shkoj prap me PD-n dhe s'ka ngel për ta marrë vesh sonte që LSI ishte në qeveri dje dhe që drejtues eksponent saj kanë bërë tjera deklarata dje, kanë firmosur bashkë me Ramën dhe sot janë këtu. Megjithatë bëhet fjalë për sa i përket një çështje konkrete. Për çështjen, jo për çështjen konkrete, për sa i përket tarifës. Po e dim pra që Ministria e Transporteve ka patur LSI-ja. Unë dje ishte tarifë. Tarifa nuk, domethënë kemi një gjë. Tarifa nuk është vendosur në kohën e LSI-s. Duhet e vërteta ju apo s'duhet e vërteta? Na duhet. Kjo e vërteta është që ky akt është një akt i marrë me vendim të Këshillit të Ministrave të Shqipërisë. Qofse doni të hapni të gjitha llojet e gjërave, hapini. Jeni të drejtuar. Jeni të drejtuar. Bëheni sa doni. Bëheni sa duash. Reagimi politik po ta them prapë, po ti nuk dëgjon. Në kundër përgjigje dhe koncepti ynë jo për të, po dhe për koncesionet, ti po t'ishe ka gjithë zëllë, që kishe parë një 10 deklarimet mjetë për koncesionet në shtetësi. Po nuk e ke pasur këtë zëllë, se kem je orientuar për këtë. Po s'ka gjë dhe që shte Vasili, e njoh dhe shëndetësinë dhe shëndetësia është histori tjetër që nuk ja vlen ta hap. Po mund mos ta njohësh dhe kaq mirë. Sepse është diçka më personale të cilën unë se preferoj fare. Nuk mund mos ta njohësh. Kështu që e lëm atë muhabet se nuk e hap. Është e ulët, është poshtë brezit dhe nuk jam nga ata. Ju thatë që keni çen këto më Një sekondë, mos ndryshojmë temë, mos kalojmë te shëndetësia, Floger. Por po them kaq, ka një vendim Këshillit të Ministrave, ne përballon dot këtë debat mirë. Nëse përballon, mbaron historia këtu. Është një vendim i qeverisë, ka marrë përsipër me autoritetin e saj qeveria të japi këtë përgjigje kësaj çështje. Megjithatë, mentor ka një problem këtu që mos rrshqas atë tema të tjera. Nuk mund ta akuzosh LSI-n pse del në protest në një kohë që nuk është firmtare as një tarife. Unë po përpiqesha të sqaroja juridike nga Trumbullakët ta fusja në linj që nuk kam ndërmend unë si qytetar të kërkoj llogari ministrit LSI-s që ka firmosur kur ka një kryeministër që e kishte në hyjim atë ministrin. Ka firmosur kryeministri mentor. E lëm të, po pra, e mbyll të pjesën. Ka firmosur kryeministri. Ja ka marrë ato autoritet. Unë dua e ka zgjedhur ta marrë. Të ngrej një problem tjetër sepse unë personalisht nuk jam kundër që ne të paguajmë për mirëmbajtjen e rrugëve. Po, më zotëri. Përdoruesit e rrugës duhet të paguajnë një tarif, taks, nuk ka rëndësi fare se si e quajmë, e miratuar nga qeveria, nga parlamenti nuk ka rëndësi. As kjo, sepse që rruga të mirëmbahet ka një kosto. Tani, kjo gjë duhet shoqëruar me të gjitha klauzolet e tjera, që unë të kem alternativën tjetër, nëse s'dua të paguaj, çfarë do bëhet me banorët që jetojnë anën e rrugës, por ajo që mua më shqetëson realisht, dhe që zoti Vasili mund ta ndihmoj, është pyetja koncesionari ofrohet për të bërë një investim në kushtet kur qeveria nuk ka mundësi ta bëjë. Dhe parimi i koncesionarit është e bën këtë investim me paratë e veta, pastaj e shfrytëzon sa të nxjerr investimin dhe fitimin dhe ja dhuron qeverisë. Kjo është relative. Në këtë rast, është relative sepse në koncesionari ka filluar të bëjë një lloj investimi, paralelisht ka filluar dhe mbledhjen e taksës. Ka ndërtuar kabinën e vjeljes parave. Jo, ka bërë edhe punime në Skarpatë, ka paraqitur faturën, janë disa milionë euro. Por ka marrë edhe kredin për të vazhduar punimet. Kemi rastin e koncesionarit që do marrë mirëmbajtjen e rrugës. Pyetja ime është, pse nuk e bën vetë qeveria këtë punë?
përse nuk e ndërtoj vetë qeveria... Kjo është koncept qeverisje pastaj. Kabinën e vjeljes së taksës. Kjo është koncept qeverisje pastaj. Të menaxhonte këto para që do vinin nga qytetarët, sepse siguroj që këtë punë bëj edhe unë që nesër, më dalë edhe unë po të jap një ofertë qeverisë, të mirëmbaj rrugën e Elbasanit, vë një tra aty ke tuneli, të marr një lekët njerëzve dhe bëjmë mirëmbajtjen e rrugës. Ka një problem sepse domethënë specialistët nuk flasin në këtë pikë për sa i përket mënyrës se si është operuar me kontratën. Gjithsesi, po pra, problemi i madh është këtu mungesa e transparencës. Mungesa e informimit, po informimi dhe transparencë, informimi i transparencës. Dhe reagimi qytetar erdhi sepse në Shqipëri ne vjemi përpara faktit kryer. Shiko, tani të themi atë që është unë e kam ditur që do paguhej ajo taks aty, e dinim që do paguhej, thjesht nuk lejse, ta ndërpresin çik për reklama unë. Publicitet. Atëhere, kthehemi edhe një herë në transmetim të drejt për drejt. Zoti, një sekond, Flogger, të lutem, që mos shkaktojmë mbi vendosje. Zoti Vasili, pse kërkojnë gjithmonë protestuesit që të largohet, sidomos kohët e fundit? Ishte edhe një pyetje që e bëra kur nuk ishit juve, qoftë të protestuesit për parkun për liçenit, të largohet politika nga ata. A ka një lloj mosbesimi ndaj politikës? Po sigurisht që ka mosbesim ndaj politikës. Është një ngjarje e re. Mosbesimi vjen në 360 gradë, edhe në politikën qeverisë, edhe në politikën opozitare. Zakonisht një vend që punët nuk i shkojnë mbrojt, edhe që ka vështirësi të mëdha, sigurisht mosbesimi është një smundje që shoqëron, nuk besoj vetëm Shqipërinë, është një smundje e natyrshme. Tashmë nuk është më smundje, është kryer një fiziologji të re shoqërore, pasi po të mos kishte mosbesim, nuk do kishim forcën e parë politike në një vend që ka 2700 vjet që bën politikë si Italia, nuk do kishim Cinque Stelle të forcën e parë politike, besoj. Ju edhe personalisht e njihni mirë Italian. Nuk po them ç'ndodh në Gjermani, nuk po them ç'ndodh në Francë, etj. Është një stin ku vërtet janë akumuluar probleme, recesionet që lanë pas, rritjet ekonomike shumë të kufizuara, polarizimi i shoqërisë që është një fenomen i cili përveç se thellohet, nuk është se po ka mundësi që të qetësohet, të gjitha këto sigurisht e shtojnë mosbesimin. Në shumë raste pa vendosmëri e politikës për të marrë vendime, mungesë e dëshirë për të qenë transparente. Sepse ju dëgjuat sot që u diskutua në pjesën qeveritare që shumë gabim që nuk është bërë sqarimi banorëve. Si mund të vijë një kërkesë e tillë mbasi ka kërcitur druri edhe është ndezur flaka atje? Në këtë moment e nxjerr këtë konkluzion një qeverisje? Flas për qeverisjen. Po kush do që të jetë qeverisje? Gjitha qeverisit kanë vuajtur nga mungesa e dëshirës për të qenë transparent. Nuk mendoj se është çështja e transparencës që e lot këtë. Prit, po them një dimension. Që thash morë një shembull për të ilustruar shumë llojshmërinë nga vjen mosbesimi. Inkoherenca caktuara, njërën tjetër, besoj që është një fenomen i cili nuk ka pas tendencë të minimizohet, inkoherenca në premtimet e dhëna dhe në atë që mbahet, kjo histori është thënë kjo gjë, është marrë kjo premtimi madh, nuk e ke mbajtur, ke dalë në të kundërt, ke premtuar të themi një qasje sociale, ke një qasje shumë të fortë në të kundërt në saj, më asociale, më ngarkuese për popullsinë e gjerë. Gjitha këto krijojnë një konflikt vazhdueshëm i cili krijon mosbesime dhe këtë. Por në mjaft raste ka pas edhe besoj edhe tendenca për të folur për mos të implikuar politikën, duke përdorur masha të kamufluara politike si apolitike. Unë do doja ta kthenim pak bisedën aty ku e nisën. Ishte pyetje juaj që a ju duken të egzageruar dënimet që u komunikuan sot nga... Për korrektesë juridike nuk e dënime në masat sigurisë. Masat sigurisë. Domethënë... Se i kanë lënë brenda, që i kanë lënë brenda, më i kanë lënë brenda. Po pra, jo, shumë i rëndësishëm kjo ndërhyrja e mentorit se përcakton edhe pozicionin e gjykatës dhe qëndrimin juridik të saj. Unë i kam hedhur një sy legjislacionit shqiptar që parashikon vepra për cilat ata
janë në gjykatë sot. Të them të drejtën, ato janë dënime, parashikime, se dënimet nuk janë bërë akoma, parashikimet vërtet të larta. Dhe këto janë çështje të kodit penal, dhe nuk janë çështje të... Dhe ajo që ne duhet na shqetësoj si gazetar, unë personalisht nga natyra jam një pacifist dhe nuk dëshiroj asnjë njeri të jetë në burg, pavarësisht se jam një qytetar që respektoj ligjin edhe e marr gjithmonë në konsiderat. Por ajo që më duhet të ngrem si pyetje, a kishte ndonjë milioner që është në gjykat në bankën e të akuzuarit? Jo. Gjithë ata janë qytetar që kanë një reagim protestus ndaj një padrejësie financiare dhe sociale, sepse kështu duhet ta quajmë. Po opozita mund ta quajë politike. Por ne, duke patur parasysh se si e pati premisën kjo, se si ndodhi, se si u tubuan, nuk u tubuan nga një urdhër politik njerëzit. Është tjetër gjikush depërtoj. Jo, unë këtu tani nuk duhet, po aty është tjetër gjikush depërtoj, se unë e pranoj dhe opcionin e depërtimit të elementit kriminal, si që shpreh ministri i brendshëm. Po flas tani për pjesën e protagonizmit që e realizoi tubimin në pikpamje masive. Se flasim dhe në një zonë që nga pikpamja e densisë demografike është më e rralla në... Shumë e rralluar. Po flasim për një gjë tani. Dhe të themi drejtën, nëse do të nisemi nga fakti, unë e kam thënë edhe këto 2-3 ditë. Vetëm për biznesin, po të marrim në konsiderat, një maune do të paguante, sipas parashikimit, rreth 45 euro për çdo hyrje. Që do të thotë, një kompani që mund të kalojë 40 apo 20 maune nga Kosova për në Shqipëri, për arsye të shkëmbimit tregtar, rezultonte të paguante diku ke 800 euro në ditë. Po kjo është një shumë. Se më 800 euro në ditë? Paka shumë aqë, vajti ardhi aq i bie. Jo, më 24 euro. Po që se marrë 20 maune, 24 euro. Herë, logarit me 20... Mund të bësh kështu, sa ti duhet ta pjesësh për njësi për kile, sa i bie për kile. Mirë, po fal, ti di një gjë tjetër, ja ta them një gjë tjetër. E di ti që Rapi Skani, nëse një maune ka 20 ngarkesa, i merr për 20 të skanime, pra 20 herë 22, 420 euro i merr Rapi Skani, një maune. Se kushtaqi Rapi Skani është gjë e mirë. Jo, jam Rapi Skani është ta mbaroj pak një dhësejm. Nuk është sepse ka një lloj ankese nga biznesi që na e rrit koston, po Rapi Skani është e njëjta gjë, zhvatje e pastër me vendim qeverie ndaj njerëzve. Janë histori të ricikluara që Rapi Skani skanon edhe energjinë elektrike që kalon hava, që s'ngarkohet as me kamion, as me kontejner, as me thës. Në rastin e kësaj nuk është se 22 euro. To janë poshtësirat që janë bërë në këtë vend me vendime qeverie. 1 euro për ton që i bie atë Rapi Skanit ne nuk e shohim. Për kile, kilen e mjedit, Rapi Skanit. Ne shikojmë dhe njerëzit reagojnë, më falë, Sandri, reagojnë pikërisht kur duhet të nxjerrin kartmonedhën nga xhepi. E di kush është halli mentor, halli është ati furgonit, unë ati qaj hallin, ose ati benzin 240, halli gjithë, pasë maunës, nuk ja qaj hallin. Po pëse mërse që ai maunës do ta reflektoj çmimin ke artikut që blejmë ne. Ndodhi kjo që ndodhi dhe qeveria me njerë doli në reflektimin e parë. Në 2 reagimet që bëri kryeministri, gjën e parë që pranoi dhe hodhi pasi ndodhi ajo, ishte çështja e abonesë për qytetarët në nevojë, për banorët e asaj zone, në që do të pajisë me një. Që kjo është pas ndodhisë, pasi kishte filluar. Pra, pas kontratës dhe pasi kishte filluar pagesa, sepse filloi funksioni i asaj. E dyta që është që u pranua. Tani sot kemi përsëri një reflektim tjetër për uljen e tarifës. Po këto uljet spontane në ekonominë e një shoqërie nuk janë gjë tjetër veç se janë shkatërim dhe janë alogjizëm ekonomik. Absolutisht po. Kjo është një arsye. Këtu opozita besoj dhe tani futemi në pjesën që unë mendoj që duhet ta diskutojmë. Këtu opozita duhet mos ta braktis atë që quhet parimi i konstruktivitetit në politikë. Se një deputet që futet në gjykat, grushton policin apo shkatron dyert e gjykatës, nuk bën gjë tjetër, veç se nxjerr shtetin nga linja, e nxjerr nga funksionimi i shtetit. Kur them shkatrimi i institucionit në Shqipëri është historia më e keqe e postkomunizmit në Shqipëri. Shkatrimi i institucioneve, dhunimi, pavarësisht se cila palë bën këtë gjë. Dhe këtu nuk ka alibi opozita. Nuk kanë qenë të LSI-s ata, kështu që nuk është përgjithësi. Nuk e di, kjo është ne po diskutojmë tani. Nuk është
ajo që ndodhi sot në gjykatë ishte një demonstrim i egzageruar, është një fjalë shumë tolerante, por unë do të thoja i turpshëm. Përqëndrimi një force të stërmadhe policore. Do mjaftonte vetëm një turm policësh për të bllokuar hyrjen e gjykatës. Edhe kaq. Ishte një gjë e pakuptimt, pa sens. Përse duhet të bllokoheshin rrugët, përse duhet të kishte 2 rrethime për qark lanës. Dhe tjetra ishte ajo që u luajt brenda dyreve të gjykatës. Ajo që bën protestuesit në rrugë ishte e justifikuar. Edhe më fisnike, se... Po më njerëzit thash një herë, janë në rrugë, njerëzit nuk kanë agjendë politike, njerëzit dalin për bukën e gojës. Ndaluan edhe 3 edhe nga ata që ishin në rrugë. Ndërsa janë ndaluar nga ata që ishin në rrugë? Janë ndaluar. Ndërsa jo, po them ata në rrugën e Kukësit, jo në rrugë në Tiranë sot. Jo, në Tiranë. Ata që ishin tek Lana. Sot që ishin... Do ishin gabim ata? Jo si ishin gabim, jo. Ju kujtova domun... Po jo, po flisje për ata që aktet e dhunës që bën në rrugë, në rrugën e Kombit. Ndërsa, sjellja e deputetëve ishte pa kuptim, sepse ishte një sallë gjyqi ku çdo negociate mundshme do gjente një zgjidhje. Gjykata është absolutisht e drejtë e gjykatësit të marrë vendim nëse gjyqi do zhvillohet me dyert të hapura apo me dyert të mbyllura. Ka mundësi të bëj një pyetje unë ty? Masat e sigurisë zhvillohen me dyert të mbyllura. Po. Ata që janë deputetë që e pretendonin e njihnin ligjin që kërkonin të hynin brenda. Deputetët në një rast specifik si ky mund të kishin të drejtë të hynin, por nuk kishin pse të qirreshin apo gritseshin me policinë. Po mi më dakord, mund të bisedohej aty. Kemi të drejtë, po nuk hanin arsye momentar. Tash ju keni një favor, nuk keni përballur kurrë me këto realitet. Po jemi përballur se kemi që gazetarë ajo ishte egzageruar sepse që të ka ndodhur. Unë kam qenë 16 vjet gazetar terreni. PD-ja pati një tendencë për t'i përhapur videot e asaj që po ndodhte brenda me bajoneta dhe me fishek për të futur në sallën e po tjetër. Jo për vetëm informuar publikun mbi atë që po ndodhte ndaj PD-s. Dhe ju e dini këtë. Por në fakt ajo bëri të kundërtën. Nga provuar në kurrisin tim. Prandaj po them. Po dua të them Dora një deputeti i vjen në fyt policit. Unë shuhem për kujtes, jo për harres. Po 2018. Qytetari thashë edhe herë, i justifikohet. E turshna unë jam. Atëherë ka tani ne nuk po hym të bëjmë gjykatësin sepse nuk është se unë e njoh ligjin, por zakonisht me mas arrestin ndalohen ata të dënuar të cilët kanë rrezikshmëri që mund të prishin provat ose mund të komprometoj provat. Të dënosh 11... Nëse unë mendimin tim e kam shuar psikologjike që janë shtruar faqja e zezë e atij gjykatësi që mba në burg njerëz të cilët kanë dalë të protestojnë. Është e turpshme. Zoti Hila dhe diçka. Sot, për të kuptuar më mirë se çfarë do të thotë ky intimidimi dhe ky agresivitet i deputetëve mbi policinë dhe gjykatën, imagjino çfarë koncepti i kemi mbjell qytetarëve në kokë. Dilte familjari i njërit prej atyre që po jepej vendimi dhe i thoshte Flamur Nokës, deputetit Qarkut Kukës të Partisë Demokratike, kur do dalim, çfarë do bëjmë tani? Nuk i vë faj atit, absolutisht, jam 100% dakord me zotrinun, por nuk e sheh të ndarë gjyqësorin, legislativin, ekzekutivin, a i sot do shkoj, më falë. Gafa e Flamur Nokës ishte kur i tha vetëm e revolucion përmbysën këta. Po, mirë, po, kjo ishte gafa tani, a i pa Flamur Nokën, përfaqësuesin e popullit që i futi thojnë, më falë, pa Flamur Nokën, përfaqësuesin e popullit që i futi thojnë në fyt policit, dhe nesër, a i nuk ka asnjë faj, në qoftë se del dhe bënd një të gjë, sepse këta deputet po japin shembullin më turpshëm. Sa i përket policisë sot, më falë, pa dash... Në kohën që qofse ikim nga ata njerëz që janë atje. Nga ata aporim? Po, dorën fajtor deputetët me jo, më falë, në qoftë se sjellja e Flamur Nokës sot ishte e hishme, ta gëzoni koalicionin, por kjo s'ka kuptim. Thojt në fyt policisë, më zoti... Ore ti e dideskaliku mirë dhe mua pëlqej për këtë punë. Në raport me situatën konkrete nuk e ke provuar, po ta provojë do bëje ti 10 herë më keq nga Flamur Noga. Nëse nuk keni një raport preferencial me ata që janë atje dhe do të fusni pa problem. Policia nuk veproi.
Çfarë nuk e provoj? Ti s'di gjë fare, ti ke parë çfarë ka thënë portale. Më fal, po të gjitha mediat. Po ti s'di asnjë gjë fare, s'kishte media fare. Vasili, edhe shumica e gjithave ishin filmime me celular. Po ishin kështu ishin. Paradoksalisht, Partia Demokratike e nxorrin faqen e saj zyrtare dhe kapin flagrancë deputetin e vet që i fusë thënë në fyt policisë. Policia i ndaloi, i arrestoi e kështu me radhë me urdhër të prokurorisë. Kolegët e Amerikës dhanë një reportazh shumë plot që ishte krejtësisht ndryshëm. Nuk besoj që janë më pak profesionistë se ati. Tani, kjo që thoni ju, përballë kësaj që them unë, është hajt ta torovisim kot, por unë po them që policia ka dash ta mbroj. Që mos kapemi me një sqarim të shkurtër fare. Policia zbaton urdhrat e prokurorisë për bën arreste. Pyetja ishte diçka tjetër. Dhe policia ndryshe nga 21 janar nuk rahu me shkop gome, as me gaz lotësielës, as me asgjë. Haku te i Zoti. Tani kjo ishte ndryshe. Me gjithë mangësitë dhe gafat. Edhe këta nuk është se i mbajtën 6 orë në presion policinë. Shërën si ka, guri ishte, dru ishte. Cili është sovran në bindjen e vetë. Janë kushte krahasimet në histori nuk funksionojnë. 21 janar nuk pati dhunde policisë. Vasili, guri nuk do 6 orë me nuk do 600 maqinë në 21 janar, nuk pati dhunde policisë. Absolutisht nuk ndodhi asgjë nga këto. Është e vërtet nuk ndodhi. Megjithëse këto janë ndryshme. Po ti këtë bindje ke. Po gurët dhe hunjt mbi këran më. Se ato morën flak ato. Po lema. Mos e marrin për budallën fare qytetarë, ose këto kanë qenë ore, nëse ke një vokacion të caktuar, është jotja, është jetë sovran në të. Po mos ta fut në këtë lloj bindje krahasimore të kot sepse është pa kuptim. Po them disa fakte që unë s'di pse ju kompleksojnë këto fakte. Ju s'ishit atje, pse kompleksoni nga këto fakte? Unë i bëj shërbim debati, po të për kompleks e hele fare këtë debat. Unë s'kam një kompleks për asgjë, qofse ti s'ma do debati dhe kthe në kompleks, prish muhabetin edhe të dy kolegëve. Unë po them fakte, që gurët ranë mbi policinë, që hunjt ranë mbi policinë, dhe policia nuk ju përgjigj me shkopa gome dhe me gaz lotësielës. Ky është fakt. Po ne pam policinë që mori burrin atje i ra me grush, një burr i thinjur që ishte më i madh nga unë në moshë tash, po tash edhe këtë gati. Shumë gabim. Edhe ky ishte gabim, por ai ishte më gabim se kjo. Një sekond. Atëherë, shiko, duhet të qartësojmë një gjë. Unë personalisht bëj pjesë tek njerëzit që mbështes shpirtin e protestës pasi një shoqëri që nuk reagon është destinuar të keq qeveriset në rastin më të mirë apo të bjerë në diktaturë në rastin më të keq. Dhe ne jemi një shembull shumë i mirë në këtë drejtim. Për këtë arsye, unë e quaj plotësisht të ligjshme protestën e banorëve të Kukësit dhe është ndër të paktat, të rrallat protestat të pa orkestruara dhe organizuara nga partitë politike dhe të ishin njerëz që dolën në rrugë për të kundërshtuar një gjë që lidhet me financën. Është absolutisht e drejtë e njerëzve të mos bien dakord me vendimin e qeverisë. Kush quan herezi që se duhet kundërshtuar është vendimi i qeverisë është e turpshme. Po, qytetarët kanë të drejtë ta kundërshtojnë me çdo lloj forme vendimin e qeverisë. Nëse i bëjnë thirrje me zë dhe qeveria nuk dëgjon, po, qytetarët kanë edhe të drejtë të godasin edhe me grusht, edhe me gur. Ajo është një betejë. Okej. Tani, nëse policia u tërhoq, kishte një arsye shumë të thjeshtë. Ishte bllokuar rruga dhe në tunel nuk mund të shkonin përforcime nga Tirana, dhe as nga Shkodra, s'kishin nga shkonin. Kjo ishte arsyeja sepse policia u tërhoq, se nuk i shkonin dot përforcime, se ishin ja 4 kilometra varg makinash që ishin bllokuar autostradën, si pasojë e protestës. A mundet kjo protest të shërbej tashmë si një shembull për të përhapur? A mundet që kjo kauzë të shtrihet për te? Kjo ka qenë gjithë thelbi që ngriti në këmbë edhe opozitën e cila shkoi dhe ju atashua shpejt e shpejt dhe ju bashkua kësaj proteste. Dhe në shembullin e kësaj proteste është lajmëruar bllokimi i 4 nyjeve kryesore të Shqipërisë: Elbasan, Lushnjë, Milot dhe Vorë. Këtu rikthehemi sërish në terrenin tipik shqiptar. Partia tashmë po thret njerëzit sërish të dalin në rrugë. Dhe unë këtu dyshoj që nëse fryma e protestës së gatuar në Kukës do mund të gjej mbështetje, sepse opozita mendon që është kristali apo ëngjëlli mbrojtës i popullit të varfër dhe të pambështetur kundër një qeverie të korruptuar, por populli është ai që ka kujtesën të freskët dhe
di që për këtë gjendje është përgjegjëse njësoj sa ata njerëz që janë sot në opozit, sa kjo qeveri. Dhe unë druaj që opozitës do të shkojnë masivisht njerëz mbrapa për të bërë këtë punë, pra për të bllokuar. Okej, le ta pyesim zotin Vasili, Dhe mbi gjitha, ky është edhe titulli i mua më emisionit. dhëm fakti që çdo protest kur është tipike e njerëzve, e hallëxhive, shpejt e shpejt vishet me kostumin politik. Ti më fal, ti e gazetari i vjetër dhe ti dy shumë mirë që edhe në të shtata filloi se revolte e njerëzve, po mos kishte suportin politik, nuk arrinte të shkonte më larg se sa te revolta e Zani Çavushit. Le të mos e marrim 97-ën si referim, sepse çdo lloj revolte nëse nuk ka një kokë shtuar ose përfundon në anarki totale. Ishte një reagim, sepse duhet të kesh njëri me cilin negociosh. U vodhën në mënyrë masive. Mirë, dakord. U vodhën para e xhepit. E kam fjalin këtu, mentor, që çdo lloj proteste nuk mund t'u lihet në dorë turmave pa organizuara, sepse të duhet një njeri që të kesh interlokutor nesër dhe. Atëherë, pyetja është, a është opozita sot udhëheqësi i duhur për t'i ftuar njerëzit? Kjo shikohet se edhe PS-ja në 2005 iku për shkak të korrupsionit, të problematikave që pate, po këtu në 2013, nëse harrohen shumë gjëra, bën qarkullimi i njerëzve. Zoti Vasili, keni pretenduar mosbindje civile. Ç'a nënkuptohet bashkimin me politikën që ka PD-ja, që ka zgjedhur PD-ja? Ç'a nënkupton kjo? Sepse shumë veta pyesin ç'a do të thonë, ç'a do bëhet. Është qartë prononcimi. Ata që pyesin duan të dëgjojnë. Jo, janë demokrat të thekur, LSI-s të thekur. Kjo prononcimi ka qenë i qartë, zoti Hila, pa asnjë ekivok, dhe lidhet drejt për drejt me ato taksa në mënyrë të veçantë, është shumë e targetuar dhe shumë i qartë. Së pari për çështjen ekonomike, mbi ato taksa të cilat janë vërtet taksa shumë agresive, absolutisht të pa tolerueshme, të pa pranueshme për këtë gjendje ekonomike në cilën ndodhet individi shqiptar, familja shqiptare. Dhe legitimiteti i mbrojtjes së kësaj çështje është një legitimitet i cili nuk mund të kompleksohet nga asnjë çështje tjetër dhe nga asnjë shkuar. Absolutisht jo. Kompleksimi nga kjo do të rrëzonte sistemin, do thoshte që një opozitë e caktuar për arsye të caktuara dhe po për gabimet që mund të kishte bërë në të shkuar nuk duhet të mbronte të tashmen e saj si opozitë. Këtu sistemi do binte, nuk do kishim më një sistem politik, pasi opozitat, për mosbesimi që krijojnë me punët e tyre, nuk kanë në drejtë në qeverisë. Në fakt, sistemi i partitokracisë ka rënë, zoti Vasili. Cilat taksa mirë kaq se. Unë jam i duruar shumë dhe nuk dërhyj, po. Si duruar, ju jeni përfaqësues politik këtu, nuk jeni. Nuk i kundërshtoj, dakor. Mirë, dakor. Jo, atëherë cilat taksa mendoni ju? Është ikë nga diskutimi dhe debati. Nësë po debaton, Sandri, ti po, unë po shtroj një ide, ti më kundërvihesh pa kuptim. Jo, s'po t'ju, nuk e kam me ju personalisons. Sistemi ka këtë rregull të hekurt. Ai që nuk ka humbur një moment caktuar besimin, nuk i jepet e drejtat qeverisë, i ngarkohet një detyrë e re që të kritikojë. Rasti do të themi që këtë tik drejtën e kritikës e ke humbur, sepse në të shkuar ti ke bërë një gabim, sistemi këtu hyn në një qorsokak logjik dhe politik dhe sistemi bie. Kjo është një rregull i jashtëzakonshëm, shumë funksional, cilët i binde gjithë globi, kudo që është, me defektet, me të mirat, me të këqijat e tija. Dhe në emër të këtyre detyrave të reja, që njerëzit kanë ka ngarkuar, ne po bëjmë detyrën tonë. As më shumë dhe as më pak. Dhe kësaj detyre po përpiqemi të qëndrojmë me alternativë, e cila është e papolitizuar. Historia këtu, më fal, historia ka treguar që populli ka gabuar në mënyrë skandaloze, sepse ishte ky popull, me që ne po referohemi edhe në 97-s ndonjëherë si shembulli unikali i reagimit popullor, i vuri flakën vendit, me mollare, me banka, me zyra shteti, për të larguar presidentin. Dhe pas 8 vjetësh, te president e riktheu në krye të pushtetit me votë të lirë, të pa kontestueshme nga askush. Prandaj po them që nuk është argument ajo që ka shumë. Kjo është në emër të sistemit. Kjo është një fakt në emër të sistemit. Sistemi është i tillë. E përzuri nga pushteti, e imponoi që të qëndrojë në opozit, pa një sjellje e cila filloi ta ribinte, i rinovoi besimin.
Nuk ka dënimet përjetshme për një qytet opozitë. Unë nuk mendoj që njerëzit e rikthyen Berishën sepse patën besim sërish. Jam dakord për që nuk ka dënim përjetshme. Por në Shqipëri nuk funksionon. Unë nuk jam dakord me atë që njeriu kur është në qeverisë keq, bën gabim. Në fakt, në Shqipëri nuk kanë qeverisur keq. Në Shqipëri kanë zhvatur. Por nuk janë dënuar, sepse s'ka drejtësi, janë larguar. Dhe janë rikthyer në pushtet, jo si alternativë më e mirë, por janë rikthyer në pushtet si e keqja më e vogël, ndërkohë që kjo e keqja tjetër i ka gjithsesi e njëjta gjë funksionon, te njëjta qaf dalim. Nuk është metaforë fare. Jo, sistemi kështu. Te njëjta qaf dalim. Po mos ishte kështu. Ore, mentor, me Basha, Berisha u rikthye në pushtet sepse Nano e qelbi fare. Po më mirë, kjo është e fakti, e humbi besimin Nano, i rrjedha besimin. Do ta qelbi Rama, sepse Berisha do të ishte më aty. Nuk do të ishte më alternativë. Ta ndërpresim për publicitet. Ju nuk do të jeni më alternativë përballë Ramës së korruptuar. Rikthehemi në transmetim. Zoti Vasili, edhe një herë, cilat do të jenë rrugët e mosbindjes civile, në mënyrë që ta hapim një debat dhe të shohim sa e realizueshme dhe sa e pararealizueshme. Cilat janë, nuk kemi për çështje debati, sepse ne kemi që alternativë konsoliduar. Të shohim edhe mendimin e kolegëve. Sa pjesën e parë, po do e përgjigjes duhet më të detajuar, më të hollshme. Shumë të detajuar. Kë taks nuk do paguaj? Taksat e rrugëve nëse vendosen. Taksa e rrugës kemi thënë të hiqet, në rast kundërt mos paguhet. Taksa e shtuar e pronës, qofse e ke parë. Po, që bëhet fjalë për taksën e apartamentit. Shtesa e taksës ujit, qofse e ke parë. Po. Si taksa. Janë 4-5 momente, taksës të reja, të cilat janë shtuar në mënyrë flagrante dhe arbitrare, të cilat nuk kanë asnjë arsye, as ekonomike, po as sociale jo dhe jo për të paguar. Për çfarë arsye? Ka një vlerësim shumë të analitik të Fondi Monetar Ndërkombëtar që thotë megjithëse ka pas një politikë rritjesh taksash në vazhdimsi, pra kjo ka qenë vizioni i qeverisë, të ardhurat nuk janë shtuar. Pra do thotë, kjo politikë e rritjes taksave me arsyetimin se do të rrisë të ardhurat, nuk e ka sjellë efektin. Përkundrazi, duke u rritur të tilla, taksat kanë ulur dhe në nivelin shoqëror dhe të ardhurat nuk rriten. Por është rritur varfëria. Dhe ju e keni parë që kemi një indeks që polarizimi është rritur në mënyrë shumë të frikshme në mënyrë të veçantë në vitet e fundit, jo sipas meje. Gjithmonë kanë halli mos e thotë opozita. Është sipas një studimi, çfarë do të thotë? Dhe ky është një fund logjik. Tani duhet pra një qasje komplet e re, to taksat të cilat janë shkatrimtare në mënyrë të veçantë për buxhete e vogla familjare, refuzimi e mosbindjes civile është një normë pasi kjo xhvatje nuk po prodhon gjë. Dhe gropa financiare dikur ishte një grop për mospagesat, fillim të vitit 2013 bizneseve. Sot gropa e hapur nga koncesionet, një grop akoma më e frikshme. Zoti Vasili. Është 100 milionësh. Bukur. Nëse kjo grop kërkon tash një stop dhe stopin në të veçantë për koncesionet, nuk e tha opozita. S'ka merit përveç çka ka thënë. Po erdhi një alarm nga Fondi Monetar, më të marroj. Nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, harriti dhe ambasadë amerikane thotë një gjë. Tani kur bëhet fjalë për një humner e cila mund të na fuz brenda, dakor. Dikur na futën në 97 na futën piramidat. Në këtë kohë mund të bëj pyetjen e dytun atëherë. Unë jam ai që nuk dua ta paguaj, do ndjek fjalën tuaj. Do shkoj te trau, do thyej traun. Do më vi gjoba nga mbrapa, po okay, nuk e paguaj ta këtë. Por kur vjen puna te uji, më presin ujin. Kur vjen puna te taksa e shtëpisë, po mirë, nëse e cila do vihet qeveria do vendosi që mira qytetarëve do i presi ujin, do shikojmë cili do jetë reagimi i tyre. Përballë do të qeveria me mira qytetarët si do t'i lërë pa ujë, sepse donte tu merrte në mënyrë të padrejtë. Ky nuk është një kontribut për gropën financiare. Ja, një minutë të mbetemi se ky është. Jo, nuk dua ta nuk e ngasmoj, unë po i bëj një pyetje. Nuk dua të targetojmë zotin Vasili. Apeli opozitës aplikush. Është problem, nuk kam problem. Nuk është zoti Vasili nominalisht këtu, se ne ndajmë jemi miq, nuk ka nevojë. Dua të ndaj mendimin me ty në këtë pikë. Pastaj i kundërpërgjigjemi edhe zotit Vasili. Ti e shikon të aplikueshme këtë? Unë për vetë e shikoj të pa aplikueshme. Shikon, nga momenti që merret një vendim masiv populist për bojkotimin e pagesave, bojkotimin e taksave të tjerë,
natyrisht që realizohet. Okej, kjo është rrugës e thash, është realizueshme se djeg për herë të dytë. Kjo është një grop politike dhe grop financiare, më së pari financiare. Dhe kjo është një vetvrasje. Ky është një vendim vetgjyqësi, mund ta quajmë këtë. Kjo është vetgjyqësi. Dhe politika, duke zgjedhur platformën e vetgjyqësisë, nuk bën gjë tjetër, vetëse fut vendin në krizë dhe vetvete në krizë. Se ne politikisht po e gjykojmë sot veprimin, sepse në të drejtën e vetë për të hyrë në sallën e gjykatës, deputetët janë, se e kanë me ligje me kanun. Të hyjnë deputetët në sallën e gjyqit e kanë të drejtë. Mund të bëjtë një të vogël? Ta mbaroj arsyetimin, se nuk e kanë vetëm me ju, të lutem. Tani në rastin konkret. Ti ma pret fjalën kurse kur duhet ta mirë më fal. Jo, vazhdo. Unë e kam bon sensi, nuk kam asnjë. Jo, më nuk kam fare morale, vazhdo. Të lutem ndryj dhe unë jam dakord ta vazhdoj. Mbaroj se ta preva. Mora, thash mos kush e di. Pa ta prerë fjalën në logjik. Të lutem, vazhdo. Po s'kam, ne jemi komplementar në bisedë. Mund ta vazhdoj. Jo, më desha të bëj vetëm një konstatim vetëm 1 minutë. Në mes ti me ngritë një ide në gropës. Tani, unë pres që ti të komentosh që gropa ka që madhe, 100 milionë e koncesioneve, para se ta thuash ti e gjithë të tjerët, jo ti në kuptimin, ti në kuptimin fare metaforik, fare, s'kam fare parasysh standard, u detyrua, nuk foli vetëm FMN, po në mënyrë atipike folja ambasadë amerikane. Pra gropën e kemi shumë të madhe. Kjo grop duhet ta shqetësojnë. Jam dakord. Dhe kjo është një grop, po të marrim lapsin, të folurit për këtë grop, ka qenë aq flegmatik, aq inexistent, kemi dëgjuar tonelata të tëra që atje në RTV. Po njëri që të flasin, ndërkohë, sa që u detyruan amerikanët, thash në mënyrë më atipike në botë, se nuk ishte pse të pisnin për koncesionet kur flet FMN-ja, e cila dihet që cili është influenca amerikane me FMN-n edhe me Bankën Botërore. Absolutisht dihet. Edhe ku ndodhen institucionet dhe çfarë influencë kanë e çfarë kontributi kanë. Domthonë kishin folur, po nga që ky apel u neglizhua, u përbuz, u detyruan të flasin dhe ata. Është një grop 100 milionësh. Është aty në sytë të gjithëve dhe pagesat, po të them fare, s'janë asgjë, janë thjesht vetëm një mesazh shumë i fortë politik dhe shoqëror. Po në raport me grupet financiare, ajo grop që kemi aty s'ka të krahasuar fare me influencën e këtyre. Ti je i bindur për këtë. Jam dakord, por poimet e politikës për këtë situatë janë të ndërthënëse. Unë respektoj poimet që bëjnë një pjesë e kolegëve të mi që mbulojnë ekonominë dhe finansat, sepse unë e respektoj gazetarinë e profilit, unë nuk jam në atë profil që të marrë përsipër të bëj debat me juve. Sepse del Ministri Financave dhe thot në 2017 ne kemi pasur rritjen më të madhe historike të 10 viteve të fundit, thot 3.7. Sot dhe FMN janë fakt, po politika sot vën pjesën që i intereson. Nuk po mbaj, me jeta të grafiku i Bankës Botërore nuk tregon. Ta mbaroj vetëm fjalinë, të lutem. Unë po të them, nuk mbroj atë gjë dhe unë ndaj të njëjtin arsyetim që nëse ka një grop financiare, unë jam i alarmuar si kundër edhe ju, që e thoni këtë gjë, por këtu ka kundërthënie nga ju palët politike. Kundërthënia është kjo. FMN-ja thot, nuk është borxh i vërtet ky që keni, e keni 8% apo 10% më të lartë dhe duhet fusni në borxhin publik grop gjithë koncesionet. Nuk e them unë. Dakord. Se është merr i madh, po thash edhe një tjetër, po u thasi mendim opozitar apo si vlerësimi ekspertësh, po marrim. Tani po të thot Shqip, ke një grop financiare që të rëndon buxhetin dhe që të arrëzon rritjen ekonomike në çast. Këto janë konstatimet e tyre. Po mori përsipër në një nga kolegët dhe analistët ekonomistë që ti ke konsultuar dhe thonë që ky konstatim i FMN-s nuk është i vërtet dhe ky efekt financiar nuk ekziston, unë të rriqem. Unë FMN-s i besoj. Ne i besofshim të gjithë, mirë do bënim. Qofse ka tjerë që si besojnë, le të thonë, është institucion që nuk ka kredibilitet as profesional, as integritet publik. Ky është argumenti juaj dhe unë nuk kundërshtoj në këtë gjë. Po pra nuk të kundërshtoj. Unë se kisha fjalën. Por ju si opozitë. Okej, dakord. Ky është një fatalitet financiar. Jo, është shkruar mbi një logjik qeverisë të caktuar. Po pra, natyrisht po, dakord. E marr të mirëqen. Okej, dakord. Por propozimi që bën opozita për të bojkotuar gjithë taksat, gjithë pagesat, çfarë kontributi është? Është një platformë. Koncesioni i koncesioni rrugës kombit është 400 milionë euro. E ke parë. Po të hap një kur do duash. Ja. Po. 300 ke vetëm shëndetësi. Edhe 400 vetëm këto dy janë 700 milionë. Po janë për 30 vjet. Janë 700 milionë. Është 400 për 30 vjet. Nuk janë gjithë për 30 vjet. Me i shikoj segmentet, po ta shikosh kontratën. I pash, e kam kontratën. Po ta shikosh, do shikosh, nuk ka rëndësi. I thon një humner që s'ka ku të vejmë. Kjo është më parasyve tanë. Ky është shqetësimi.
O shqetësim, jam dakord, atëre 1 minutë mosa, jam dakord që ky shqetësim, po projekti juaj, platforma juaj, po çfarë ju do na çoni nesër pas nesër koncesionarin me këtë qëndrim politik do ta çoni prapë në gjykatën e Strasburgut dhe ai do të na marrë edhe 800 të tjera, sipas kësaj logjike. Okej, Floger, ti je i fatë mund. Sandri, ato themi gjë unë ty? Po. Bëj një pyetje, bëre mirë që ma kujtove këtë Strasburgut. Nuk kam pa unë të bëni një koment ju që e kam paralajmëruar qeverinë unë, duke qenë ministri i drejtësisë, një periudhë shkollë të shkurtër, që rrezikon 2 miliardë euro. Po. Jo sipas konstatimeve të mia. Sipas konstatimeve të vetë avokaturës së shtetit, që nuk ka as në një afiliacion politik, as në një Nuk duhet ta thoni këtë, ju lutem. Se kam mbi 12 shkrime për reagimin tuaj që janë futur në analiza dhe në komente të gazetarëve. Dhe kjo është grot. Lutem, shko te reporteri se po të drejtoj media konkrete që kanë trajtuar këtë çështje. Nuk ta thash, nuk u drejtova, thash, nuk u drejtova gjithmonë metaforikisht më burr. Po atë pra për media debatin. Po them dhe ka reagime, media ka ndjeshmëri ndaj kësaj gjëje. Duhet të ishte një shqetësim, që duhet të ishte viral, duhet të ishte kur bëhet fjalë për 2 miliardë. Jo konstatime, thash dhe njërë, subjektive, politike, apo këndvështrime. Janë atje. Përballemi me realitetin, s'po e them të zymë se shumë pesimiste, por një realitet që ka nevoj realisht për shumë sqarime si që është ky i epokës e koncesioneve, sepse përveç se po hedh themelet e një ekonomie që do paguhet ndër vite, duke, pa marrë përsipër bëj ekspertin e ekonomisë, por me aq sa kam lexuar, duke trashëguar që tani borxhe për qeverit që do vinë. Problemi në këtë rast është çfarë strategjie mund dhe duhet përdorur për ta ndaluar. Qiko, kjo iku, do me thënë, mentor, bile unë kam dashur të shkruaj, jam dakord me ty. Po kjo ka, do me thënë, këtë valle kemi 10 vjetë që kemi hyrë. Ta shti problemi është si ta zbusim, mos ta bëjmë valle kuksi që të na merret fryma, ta bëjmë pogonishte. Normalisht, çështjen e koncesioneve. Normalisht që kjo gjë duhet zbutur, sepse ne sot jemi dëshmitar nuk i kthen dot me koncesione, ka marrë fund apo punë. Përfunduar në një zhvatje krejtësisht legale koncesionet në fushën e shëndetësisë. Shiko, unë e kam më tepër, domethënë tani, për pyetje që unë do të bëj është çfarë do të arrijmë në këtë drejtim duke dalë që të bllokojmë kryqëzimet e rrugëve nesër. Ore, po e lëm fare, ja e zëm, ti theve trarët edhe ige. Kalimi në mosbindje civile të tjera, është realizuar. Mosbindja civile është akti i fundit që shoqëria duhet përdor për të kontestuar qeverinë dhe shtetin e saj. Mosbindja civile do thotë unë refuzoj policinë, refuzoj gjykatën, refuzoj bashkinë, refuzoj qeverinë, nuk pyes për asgjë, nuk respektoj as semaforin, pra nuk të njoh për shtet. Ky është akti i fundit. A kemi ne metoda të tjera që mund të jenë më efektive, sepse nëse do dalim të bllokojmë rrugët, to kanë kosto. Sepse do lënë, do bllokojnë trafikun, do lënë të fusin në konflikt me pjesën tjetër të popullsisë që do të lëvizjes. Unë kam frikë se ne rikthehemi në atë qerfthullin tonë, atë centrifugën tonë të përhershme ku duam të bëjmë gjëra që nxjerrin tym, sepse ne nuk protestojmë dot gjatë sistematikisht. Kam një pyetje për gjithë, që mund të jetë retorik. A mundet të kishin arritur banorët e Kukësit të njëjtin rezultat në mos më shumë nëse do të vazhdonin të protestonin 2 javë rresht, duke bllokuar rrugën, po pa i vënë flakën e saj dhe pa fituar atë. Për mua është më fisnike protesta e minatorëve sot në Ballsh. Them drejtën. Naftetarëve. A mundemi që ne, kur them ne, shoqëria shqiptare, që të ketë një tjetër frymë dhe një tjetër qasje ndaj reagimit, se sa bllokimi i rrugës vetë si koncept është nuk është thjesht dëm ekonomik. Rruga është komunikim. Privim liria. Okej, Ndaj e shikoj qik me skepticizëm,
se do të shkohet duke marrë unë heqë rrugën, unë marrë pagesën e kësaj të ujtë, cila më duket të bëj një pyetje, plasë që jemi fare praktik në rrafshin konkret. Mentor, jo thjesht si opozitar, po duke qenë dhe kritik, plasë në planin personal, nuk është se më ka qenë në një zgjidhje apo vendim as i lehtë, as që shpreh në lumturi, marrësh një vendim të fortë. Problemi është i tillë, ka qenë shumë e thjeshtë që ka qenë shterimi i gjitha mjeteve që quhen mjetet e arsyes. Mjetet e arsyes në një botë të qytetëruar, cilës i referohemi të gjithë, është të propozosh një ndryshim të madh ligjor, të bësh të pamundur për të bindur njerëzit, tregosh që s'ke interes politik, po do vetëm të shtosh transparencë, po marr thjesht ligjin e koncesioneve që u diskutua, që është atje, dhe ka që fort ishte vokacioni, sa dhe duke qenë nisëm brënda të njëjtës maxhorancë, u bllokua. Pati 1000 reagime me njerëz ekspert, tavolina të mëdha, njerëz që ndriçojnë punën e tyre në raport në shumë raste me ekspert mediokër që mund të ketë pasur qeveria, dhe zëri arsyes nuk dëgohet. Është thënë vetëm kaq, do bëhet dhe pik dhe marroni mbyll muhabeti. Ndërkohë që flitej dhe ishte gjithë konflikt për rrugën e Kuksit, u hodhën me vrap që dëgjojnë qeveria do bëjmë edhe këtë rrugë, edhe këtë rrugë, edhe këtë rrugë, edhe këtë rrugë, edhe këtë rrugë. Dhe këto do japim koncesion. Njerëzi, kaq situata është kaq logjike që nuk mund të shkon në rrugë tjetër, ne nuk na dëgjojnë. Vasili, më falë, si e keni duruar gjithë këtë arrogancë ndërkohë që keni qenë qeveri, me 2 qeveri? Ta mbaroj, kam drejt të mbaroj këtë treq fraze. Jo, mori fjalën se e kisha unë para jush. Po mere vazhdoj. Faleminderit. Të them fjalin e fundit që se pas nuk dua ta marr më fjalën. Dhe fundit ishte, ju thatë me drejt për koncesion. Situata është e ne ishtëruam mjetet tona, nuk arritëm rezultat, tani erdhën ata të cilët ne përgjithsisht dëgjojmë shumë, gjithmonë ndërkombëtarët. Kjo ka qenë për reformën në drejtësi që u bë, ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët thanë, ndalë koncesioneve. Qenë kaq të qartë, kaq të prerë sa s'ka. Edhe ata e thanë. Thash, po deri Shtetet e Bashkuara të Amerikës, foli për çështje konkrete. Okej, zoti Vasili. Do të vazhdoj pra. Të shih do bësh. Atëherë kur mjetet e më intereson një çik ç'a do bëni a ja dimni ta bëni dot, ë? Flogert, më thuaj një çik, a e shikon të realizueshme ti mosbindjen civile? Do bëj një parashtrim. E para herë ne nuk duhet të lejojmë, do t'i lejojmë, po duhet të themi dhe pjesën tjetër që politika nuk e thot. Politika kur vjen punat e reagimi ambasadës amerikane, thot atë që ka thënë për PPP-t dhe nuk thot atë fjala vjen që ka thënë për reformën drejtësi. E kështu me radh, por ne nuk jemi për të bërë politik, ne jemi për të mbajtur fakteve. Më qëndro këtu, a është realizueshme kjo mosbindje civile? Unë nuk e shoh të realizueshme për një arsye shumë thjeshtë, i qëndroj asaj që thash në fillim fare. Në momentin që, të paktën për realitetin shqiptar flas, në momentin që një proteste janë vendos ngjyra politike sipër, ajo protestë ka vdekur. Dhe duket sikur klasa politike shqiptare ka bëri pakt madh me njëra tjetrën për të mos lënë në fakt vetëm një rast. Pa politikë në asnjë protestë nuk ecën se më fal. Të lë shumë ecën pa organizator, jo pa politik. Jo frenat e protestës dhe një protestë në Shqipëri ka ndodhur në 2014 për armët kimike ku politika u përzu me shishe ujë. U përzu një forcë, po edhe ajo e kishte një organizator nga mbrapa, mos kujto se dinin kot ashtu gjimnazistët. Prap shihet fryma, ndjehet fryma dhe unë nuk shoh frymë. Kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë, ne kishim para një viti afërsisht një çadër në bulevard. Që me gjithë drejtën e Zotit protestonte për zgjedhje të tilla dhe të ndershme. Dhe e pam se si ajo çadër u katandis për fatin e... Po, pati humbi 200.000 vota PD-ja, mendoj se humbi... Dhe unë them që ky popull më tepër dobësi nuk ishte rrjedhoi politikës çadrës. Siç e thamë në publicitet, e ka çik memorien, le të themi, të shkurtër, harron shpejt, le të themi, por nuk është budalla. Që do të thotë në fund të fundit han bukë në shtëpinë e tyre, nuk han as Selia e PS-s, as të pyes diçka. Ke taksën e banesës, e cila është një taksë që shkon, po ta mbledhësh në një vit, shkon sa pensioni mujori një pensionisti, i cili mund të reduktoj bukën, mund të reduktoj ngrohjen... Nuk ka hotelet me 4 e 5 yje.
Kjo është tjetër mesele. Do me thënë, mund të reduktoj bukën, hap buke djathë, mund të reduktoj... Po ta themi në si opozit, kjo është një herezi, është një faj, është një gabim dhe nuk entuziazmon njeri dhe i gëzon të gjithë që hotelet ka të besyje nuk do paguen dhe opozita për këtë arsye nuk ka besim. Kur thot pensionistët mos ta paguen. Unë di që për një shtëpi 100.000 euro është 50 euro në vit, mos gaboj. Atëherë, një shtëpi 100.000 euro në Tiranë është një shtëpi të rrugë e Komunës Parisit 90 metro katror. Mo nuk është në një shtëpi e madhe. Ja ku e kishte një dhe është diku te 150.000 lekë, 120.000 lekë të shkon. Unë e di 0.05. Tema, edhe ishte harim deri në 4 fishin e rritjes. Nuk, do me thënë, ajo shkonte, por paka shumë i binte, le të themi një pension, le të themi edhe gjysmë pensionit jetë, është shumë për një pensionist, sepse jemi në një pozit ku fëmijët janë jashtë, nuk paguajnë më për prindrit. Pensionistët paguajnë taksa arsimit. Dhe nuk të duket e egzageruar. Unë jam në shtëpi me qera, në shtëpinë e sëmës një kolegu tonë me qera dhe nuk paguaj taksa arsimit. Unë kam 2 pensionistë shpiti thua së paguajnë takë. Mimo, tani, ndoshta e kanë politike me ty. Unë jam, nuk po e them emër. Qira marë. Ka politike me mua, me nën e babën tim, janë nga 1.85, 1.89. Kush i përmendi prindrit e tu? Po më po themi paguajnë, ti thua së paguajnë. Mimo, unë nuk i paguaj, po them. Unë që jam në shtëpi me qera të një pensioniste vetme nuk i paguaj. Po të them këtu, vjen një moment që pensionisti nuk ka ku i gjenë legët. E ka të shkruar, më zezan të barë. Edhe taksën e pronës e paguan. Qifti pensionistë paguan ka i taks prone. Hoteleve ka të pensionistë nuk paguan. Po shtabeni qeverisë, ose është e imja. Ska lidhe, nuk jemi opozitarë. Ato janë politika kostot e cilave ti marri qeveria, mo. Po kjo është frymë, kjo është pak nejësia, kjo është halë. Se cili është i prekur për ati që i dhe partia. Unë vetëm një gjë nuk kuptoj. Si ka mundësi që nuk del as PD-ja, as LSI-ja, as një parti tjetër opozitare, që të ndërmarrë një protest madhe dhe Mileti të vërshoj pas, por ndodhe kundër ta. Gjuajnë kur ndodh diçka diku, një pjesë e marginalizuar që i bëhet një padrejtësi ose ku diun se çfarë, dhe në moment të ngrihen. Po mirë, se ti e ke të rënuar objektivitetin, po 27 janar, pak njerëz kishe ti peti, apo jo? E para me qetësi, sepse unë ju respektoj dhe për moshën dhe për gjitha, nuk jeni por rënuar objektivitetin e historirat se natyre, unë nuk po ju fyej. Unë s'to fyej, unë po qa rënuar objektivitetin, që është kjo? Po mi mba, të i thej, nuk e fred njeri, 27 janarin e kishe, ja më jepe, ku e doj, e këtë freskët faktit, 1 muaj, 2 muaj për para ka. Po qëfar? Shkishte masivitet, dhe s'kanë masivitet, ja ku i kishe. O, Zoti Vasili, jeni 600.000 vota, 650.000 vota, si kur 10%, po pra, si kur 10% e militantëve t'ju vinë aty, duhet ishin 65.000. Ja, nuk funksionon gjithmonë ashtu, por gjithsesi. Po jo, po nuk është... O, Zoti Vasili, po them... Jo be i bje që Donald Trump i kishte ato mitinjet me 20 milion... Lëre Trumpin, lëre. Me 20 milion njerës në shesh. Më falë. Unë po të them këtë, që juve duhet... Jo çdo votues del në... Absolutisht, të mora 10%, 10%, a janë militant, mo. Ore, bëjnë në një teatr e mbyllin, parti me 10 milion votues e bëjnë në një teatr me 500. Ju dilni, edhe pse po ikin këshilltarët bashkiake, keni ca problemet vogla? Ikin për komplotin rus. Ore, nuk e di pse ikin, ma atë, unë do ju pyesja në fakt. Po qëto më pyesja, nuk ka marrë plas gjere serioze, nuk ka marrë plas me... Ju jeni alternativa... Që do vini nesër Logert, të kalojmë të pyetje që njësa me juve, po telegrafikisht. Përsa i takon taksës e pensionistëve, do më thënë nuk duhet të shërbej kjo edhe për qeverin, taksës e banesës, si një sinjal alarmi, që sistemi në taksave ka rënduar shumë, po e thyre në mes populatën. Sepse pensionistët, në qofë se nuk kanë të paguajnë, s'kanë ku i gjenë. Unë besoj që tashti janë në zgrip. Kanë reduktuar ilacet, kanë reduktuar ngrënien, kanë reduktuar ngrohjen. Po, kur vjen puna që i kërkon parata thatë në dorë, kjo ka një problem. Tani unë këtë sistem nuk e njoha që mirë, që është e vërteta, por kam gjuar, po këtë mbetën deklarata politike dhe unë jam më i predispozuar t'ju besoj juve, se sa deklaratat politike që thonë dojë subvencionojmë kështu, dojë e japim ashtu e kështu në ratë. Kjo dhe mund të ndodhë, në Rusi kështu ndodhë, pensionistëve ja u paguan shteti. Nuk e di, por unë di të them që këto janë politika që një qeveri i ndërmerr një moment saktuar dhe kam përshtypjen se e merr parasysh dhe këtë koston që ju thoni,
i kanë bërë llogarit vetë. Edhe pse unë jam pak i majt në parime, jam me ju në aspektin e ulljes taksave. Ulljes taksave. Zoti Vasili, për sa i përket bashkëpunimit me Partinë Demokratike, nuk ju duket pak se jeni futur në sqellën e saj? Nuk kam një koment për këtë çështje fare, secili ka vendin e tij, ka përvojësimin e tij politik, ka platformën e tij politike, ka dhe zërin e tij politik. Një preokupacion i përbashkët opozitar na bën që të sinkronizojmë aksionet tona dhe kaq. Nuk shoh sqellën as njërit edhe as tjetrit. Është fare kaq i qartë profili i gjithkujt nga ne edhe individualiteti sa besoj edhe shumë janë atje sepse ju kishit një nisëm për shkak që ishte e rëndësishme. Ishte nisma e vettingut polici, ku nuk kishim të njëjtën qasje, ne kishim një vendim caktuar dhe i bëm shërbim asaj. Partia Demokratike ishte sovrane në zgjedhjen e vet, bëri një vendim të saj dhe kjo ishte shumë i qartë. Për objektiva të cilat janë themelore, të rëndësishme lidhur me opozitarizmin dhe përfaqësimin sa më të gjerë mundshëm të atij që është një shqetësim qytetari i përhapur kudo dhe kapilar, sigurisht ky është një sinkronizëm i logjikshëm dhe natyrshëm. E kundërta do të ishte një konflikt, një betejë opozitare apo protagonizëm i smur do të ishte në dëm rreth parë të përfaqësimit. Një pyetje që ma kërkuan të djegja e mandateve, është në opsionet tuaja? Se kemi mbështetur ndonjëherë këtë opsion, edhe kur është diskutuar, për sa takon LSI-ja ka qenë e qartë që në fillim që nuk e ka parë këtë si një opsion të dobishëm, pasi edhe betejë parlamentare, me gjithë vështirësitë e jashtëzakonshme që ka, me gjithë mungesën e të gjesës, është një platet cilën ne duam dhe mëtojmë ta vazhdojmë ta përdorim fort, nëpërmjet saj edhe nëpërmjet edhe punës komisione, po nëpërmjet edhe shumë korrigjimeve që ne u propozojmë ligjeve, amendamentet shumëta janë bërë me qindra, shumë prej tyre dhe nuk e marrin vëmendjen e medias sigurisht, por kjo është një tjetër detyrim i madh edhe kushtetues ndaj zgjedhësve që ajo sallë të jetë një mundësi për ta shfaqur dhe atje. Sigurisht, në rast se kjo do as fiksohej në maksimumin e vet, pastaj do të ishte një 30 sekonda. Kategoritë që do të përfitojnë nga përjashtimi i taksës pronos, banesës, do të jenë 83.000 pensionistë kryefamiljarë që jetojnë vetëm dhe 84.000 familje me ndihmë ekonomike. Lajmi i Top Channelit. Dhe ato hotelet me pesyje që tha zoti Vasili. Më falë të bëj një pyetje se nuk do të qaroj me këtë. Thash për çiftet pensionistë, kryefamiljarët që jetojnë vetëm. Lexon mirë ti? Po pra. Po ata që janë nëna dhe babai? Jo, janë për ata që jetojnë vetëm do vetëm, kryefamiljarët që jetojnë vetëm. Po çiftet nëna dhe babai? A janë me juve? Jo, janë një familje, nuk është familjar më. Si janë me mua? Janë të ndarë nga ju? Pra janë të ndarë, janë çift të ndarë. Janë pensionistë. Jo, po s'është punë krimi, po se cili është nuk është familjar vetë. Janë çift pensionistë është të ndarë. Çift pensionistë. Okej, por që janë 83.000 nga ana tjetër që janë përjashtuar nga kjo. Edhe ata me ndihmë ekonomike gjithashtu. Janë 600.000 pensionistë. Edhe ata me ndihmë ekonomike gjithashtu. Okej, duhet të shumë të elaborojmë pak. Nuk po them që është mjaft. Do më falësh për reklama, pastaj pyetja pjesa e fundit është pikërisht kjo bashkëpunimi i këtyre dy forcave politike. Publicitet. Rikthehemi në studio. Zoti Kikia, bashkëpunimin. Po, ishte një temë vërtet shumë e rëndësishme, sepse në fundit opozita është alternativa, është nëse shqiptarët janë të bindur që kanë përballë një qeverisje të korruptuar, do të hedhin syt nga opozita për të parë se sa e mirë do të jetë qeveria e të nesërmës. Unë me shpresën që gjërat duhen përmirësuar, jam gjithmonë kritik si ndaj qeverisjes edhe ndaj opozitës, dhe ajo që dua të konstatoj jo thjesht në bashkëpunimin PD LSI, por në atë që po e quaj si prodhimi i kauzave apo kapja e kauzave. Kujtojmë që vitin e kaluar PD-ja kishte një kauzë
o ikën Rama, o nuk futemi në zgjedhje. Nuk ishte as përmirësimin e ligjeve, as kapjen apo arritjen në një standardi të caktuar në procesin zgjedhor, vuri objektiv atë maksimalin. Dhe objektiva maksimale nuk arriti në zgjedhje hyri dhe rezultati është që ne dim gjithë. Tani, ajo që shikojmë prapë është objektiv maksimal, të ikë Rama. E ka thënë Berisha në fakt, nuk e ka thënë... Nuk ka thënë. Deklarat e Berishës. Ja, Berisha. Jo, më ka thënë... Po, jo opozita. Jo zyrtarisht. Jo zyrtarisht, Ka opozita. thënë Basha, më zotëri, që të largohet... Jo, duke u nisur nga kjo që po e tha Berisha, e thot PD-ja, jam dakord, por që nuk e ka thënë akoma opozita se ka thënë. nesër në protest? Ka thënë... Që të hapet koha? Jo, që të hiqen 4 taksat... Ka kërkesa konkrete. Kërkesat janë shumë konkrete të orë. Unë do preferoja që të shikoja një opozit e cila të kapte një çështje dhe ta zgjidhte, ta çonte deri në fund, duke fituar edhe besimin e shoqërisë. Me që e gjithë strumbullari është taksa e rrugës Kombit, në momentin kur kjo taks po vendosej apo ishte në proces, opozita duhet ta kisha marrë si kauz të vetën dhe të mos kërkonte largimin e kryeministrit. Nga momenti që ullë kryeministri është largohet reflektim me votë, politik dhe i kryeministrit. Se opozita ja kërkoi, në pikpamje zyrtare, opozita duhet të kishë marrë kauzën dhe të mos i nxjerrë njerëzit në rrugë me piksunimin të iki kryeministri dhe të vi unë, por me piksunimin që të heq këtë taks që të çliroj ty nga barra fiskale. Këtu bëhet më i besueshëm dhe më i ndjekshëm nga qytetari. Se di çfarë thon njerëzit, unë kam biseduar sot me njerëz. I kam pyetur, a do vesh nesër atje? Çfarë të shkoj, ti iki ky do të vi ky tjetri? Sepse njerëzit, qytetarët e thjesht kështu e perceptojnë ftesën e opozitës që hajde të dalim të bllokojmë rrugën. Religion që përdorim këtë bisedë që të qarojmë edhe njëri tjetrin e qytetarët. Gjë është më konkrete se s'ka ku të vejmë më. Tani, po duam ta shikojmë? Mirë. S'duam ta shikojmë? Edhe kjo është një drejtë legjitime mos ta shikojmë. Çështjet në tavolinë që kemi bën, nuk kanë, s'kemi thënë tiki qeveria, s'kemi thënë tiki filani, kemi thënë të hiqet me urgjencë taksa e rrugës Kombit, një, të anullohet dhe të hiqet TVSH-ja mbi biznesin e vogël, e përsëritur, e ripërsëritur, bërë amendament në momentin e paraqitjes së paketës fiskale, bete parlamentare 20 ca orë, megjithëse parlamentin ju nuk e konsideroni si një instrument opozitar, keni drejt, sepse nuk dëgjon edhe majoranca. Kemi thënë, të anullohet vendimi që nxjerr 20.000 familje nga ndihma ekonomike dhe të hiqet anullimi i shtesës së tarifës ujit dhe të pronës. Më konkrete, më të qartë në tavolinë se kaq nuk ka. Ka në një që s'do të vinë protest, sepse ka një vokacion politik tjetër, por normal, nuk do vinë të 100% njerëz në protest. Më të qarta dhe më të specifikuara, këto të gjitha kanë të bëjnë me buxhetin familjar të gjithë secilit. S'kan të bëjnë me ekuilibrat makro. Ato shtesat pa drejtash, taksash që i ke bërë, nuk u përmirësu furnizimi me ujë. Pse ja dyfishon çmimin e ujit? Shumë e thjeshtë. Okej. Ti ke vënë fal. Ke vënë të vëshë biznesit vogël. Nuk ta kemi thënë ne, ta thot FMN-ja mos ja vër sepse i falimenton dhe i shkatron. Ne po e kemi bërë kërkesë. E kemi luftuar. Nuk u dëgjuam. U bën takime të mëdha dhe me përfaqësues të biznesit. Tani po themi në mënyrë taksative të fortë hiqe sepse falimentojnë. Bashkë me ne është edhe institucione ndërkombëtare, rrit aftësinë e dëgjimit. Dhe në fund të ditës nuk do fitojë opozita, do fitojnë qytetarët, do jenë më pak ngarkuar me disa shpenzime që për ta janë të rëndësishme. Mi pra, ka një lloj reagimi, se praktikisht... Më folë të lutem edhe për bashkëpunimin. Jo, do të flasë edhe, vetë se ka një gjë, se tani duhet... Ne jemi të vëmendshëm ndaj fjalës së një politikani. Zotin Vasili kemi në panelin e sotëm dhe ndaj tij do të jemi më shumë të vëmendshëm, sepse është një arsye më shumë për diskutim dhe për debatin e argumentave. Sepse ju bët pyetjen që a jeni në sjetull të Partisë Demokratike dhe fjalia e parë e tij ishte thotë që unë nuk kam asnjë koment për këtë çështje dhe dha një përgjigje. Pati përgjigje, po s'pati koment. Tani, e ndërtova stilistikisht njëri që punon fjalën në burr. E ndërtova në mënyrë të tillë që të jepja edhe një lloj koloriti dhe thash bas kësaj dhe dhash një parashtres të gjatë. Po mëzure nga këto elemente stilistike pastaj as unë jam komod, as ti si e komod.
Sepse duke thënë atë, shtjellova, ishtë kështu, kemi individualitetin tonë, kemi këtë, ndajmë për këto, bashkojmë për këto, dash një shpjegim, si pas me ishte rus, mund tjetë i pabollshëm për tavolinën, po si pas me ishte rus. Dakor. Mimë dakor, po është një nonsens logjik në diskutimi, nuk është vlerë stilistikore. Gjithsesi donte të më... Për qenë korrekt edhe, si thoshte ndjeri Dorkeko, thot, betoj me diplomë në dorë. Edhe unë, në rastin konkret, dita të lloj çështë stilistika nga argumenti. Po, me që se jemi të kjo dhe unë nuk kam arsye pse ta spostojmë vëmendjen. Janë dy gjëra mendoj që opozita i ka kapur drejt. Në 4 kërkesat specifike, për të cilat dhe mbi të cilat ka bazuar të ashtu quajturin mosbindje civile, janë 2 momente që kanë pasuar me njerë me reflektim të kryeministrit. Si që dim, në 2 daljet publike, në të sotmen dhe në të ditës së djeshme, në të sotmen në takimin që kishte me qeverin edhe me përfaqësues të grupit parlamentar, e pranoi që nuk kishte kaluar një proces të konsulencës dhe të konsultimit me grupet e interesit dhe me banorët e zonës. Gjë që është një kosto e fuqishme politike. Po, reflektim është, po... është i vonuar. E dyta, që është shumë e rëndësishme, kërkesa që është e përcaktuar tashmë nga opozita. Ka dhe një kërkesë që ka bërë kryetarja e LSI-s zonja Kryemadhi, që apel për mos ta lejuar të futet kryeministri në parlament. Është kërkesë politike e fortë, radikale, por që ha dhe diskutim. Se mos pranimi i kryeministrit në parlament do të thotë që ti të ushtrosh një dhund ndaj një përfaqësues institucional që prej të cilit pretendon se do marrë zgjidhjet brenda mandatit që i ka dhënë sovrani, se jashtë kësaj dhe kjo është një çështje e rrugës radikale. Dhe hajde ta diskutojmë këtë gjë. Por dhe brenda LSI-s nuk ishin gjithë dakord me. Dakor, mirë, po është kryetare zyrtare e partisë, nuk është një person do si do. Nuk është si zoti Berisha që nuk ka një tagër të mandatit të përfaqësimit, por ai ka një tagër të moral të kryesimit të shpirtëror të opozitës kryesore, por zonja Kryemadhi është person zyrtar, është person i mandatuar dhe kur artikulon një kërkesë, ajo ka vlerë shumë më tepër se një kërkesë apo një polim. Kërkesat janë këto të 4 për taksa që thash unë Sandri, dhe kot shpenzohesh kaq shumë për këtë çështje. Këto janë 4. Unë po bëj një lloj analize ndaj detajeve që këto nuk janë detaje, këto janë çështje që përcaktojnë qasjen, raportin dhe tavolinën ndaj policisë për protestën apo tubimet e lajmëruara për nesër që i konsideron të palishme dhe paralajmëron organizatorët që të përballen me forcën e ligjit në burg këtë. Pse s'keni lajmëruar zoti Vasile? Në burg nuk organizojmë ne protestën, organizojnë qytetarët. Përpara burgut. Kujt burgu? Mosbindja Jo, do t'i fusin burg, do ketë futje në burg, do nëse këtë qytetori, po paralajmërojnë që do fusin qytetarët në burg. Po e deklaratës policisë, e cila është shumë e prerë. Uroj të jeni mirë. Në vijim të ngjarjeve të fundit është vendosur nga Kryesia e Partisë Demokratike që nesër në orën 9:00 në Vorë të bllokohet autostrada Tiranë-Durrës nëpërmjet mosbindjes civile, ku do të jenë pranishëm gjithë degët e Tiranës, Partia Demokratike. Ju lutem merrni masa që të jeni prezant. Nëse kjo nuk është politike dhe është qytetare, është mesazh për ndar në çdo po nuk ka gjë të fshet këtu. Jo, po Lulzim Bashkë. Ndoshta nga LSI-ja nuk ka ndodhur shumë, nuk e deklaroi para kamerave që do të mosbindje, bëri apel zyrtar për mosbindje civile, u caktuan edhe është vendim politik, nuk është se ku do organizohet. Bllokimi i rrugëve sigur nuk hynte në objektive. Bllokimi i rrugëve nuk hyn ke mosbindja civile. Bllokimi i rrugëve ka shumë pika të tjera që prek, që nga siguria... Bllokimi i rrugëve nuk është mosbindje. Bllokimi i rrugëve është... Mosbindje civile është, thash, ti të refuzosh, të refuzosh një shërbim të shtetit ose të refuzosh një kërkesë të shtetit. Bllokimi i rrugës është tjetër gjë. Për këtë arsye, deklarata policisë është goxha agresive në paralajmërim për ata që do bllokojnë, organizatorët atyre që do bllokojnë. Është një surprizë, futi fukarejnë brenda në burg. A djeqa policia. Zoti Vasili, kur është... është një polici që vetë ka marrë përsipër të bëj veting vete, sepse është shumë e kompromentuar. Kështu që nuk është për të marrë, është një polici që ka hyrë në konflikt me qytetarët e vetë, për fat keq.
Dhe juve mendoni shkallën e lartë të inkriminimit që ka. Ajo ka detyruar të bëjë dhe një ligj atipik që të pastrojë veten. Nuk ka ndodhur që të. Më fal, juve mendoni që do ketë dhunë nesër nga ana e policisë për sa i përket tubimit? Çdo lloj marrëzie mund ndodhi. Nuk ka një çudi. Siç ndodhi dhunë Kukës mund ta bëjnë prapë. A keni menduar një hap më tutje pas kësaj? Në qoftë se policia nuk ju lejon të mbani mitingun. Në qoftë se policia ka zgjedhur që të hyjë në konflikt me të gjithë qytetarët, le të hyjë. LSI-ja ka bërë një plan shpërndarje të deputetëve në për këto pika? Në raportin e forcave të saja, mendon të hyjë në këtë konflikt, është ajo që bën raportin e forcave. Në qoftë se mendon që me 7.000, 8.000 trupa, 10.000 trupa, do të kundërvihet mira qytetarëve, do të kundërvihet. Nuk është rasti i parë që një policie e inkriminuar futet në konflikt me qytetarët dhe sigurisht pastaj është në dëm të vendit sepse praktikisht ajo polici ka rekorde shumë negative. Edhe të inkriminimit të saj të thellë, edhe të përzierjes së saj në politik, edhe të njanshmërisë së dur, edhe të kompromitimit për çështje të mëdha siç edhe krimi e droga që si them unë, po tashmë i kanë thënë tjerë, sa që i detyroi që të bëjë një ligj për pastrimin e saj, sepse edhe kokat e tyre janë në arrati, e plot tjerë kanë mbetur brenda. Pra se kjo polici me këtë moral, kaq të vërtet komprometuar rënd, do të hyjë në konflikt madh me popullin, nuk e di si del llogaria, po i doli, bravo qoftë. Logar, ka marrë masë policia nuk i del dot për mban kësaj pune. Tani, se kjo është politik, ne jemi në krahun tjetër që du të themi sa gjëra siç janë, se Vasili është në drejtën e tij, ka për të përsërit mesazhet që do, memon që ka me vete, kështu me radhë. Historia është shumë... Po pse vetingu i policisë është mesazh politik, apo interpretim politik, apo fakt që ka ndodhur? Më fal, sulmet ndaj policisë shtetit, zoti Vasili nuk nderojnë as ty, as kënd tjetër. Fal, nuk mund të bëj telefonin e prishur. Vetingu, ligji i vetingut në polici është një ligj atipik. Kush po e bën? I cili aplikohet vetëm kur shkalla e kompromitimit të një sistemi. Kjo policia jonë ka qenë qelibar gjithë jetën? Apo. Dhe u prish në 2013? Jo, nuk merrem unë me këto konstatime përgjithësuese që ndojmë të çështja. Po s'janë më jo përgjithësuese? Vetingu u aplikua sepse shkalla e inkrimitimit që e tillë. Dhe për këtë shkak të fortë ju detyruar një praktike tërësisht atipike, e cila dihet vetingu ka dhe problemet e kushtetutshmërisë, gjë që është konstatuar nga Venecia edhe për reformën drejtësi. Kishte një problematik, por aplikua se sistemi e kërkonte, pra sistemi, policia vetë, si mekanizm, e kishte ndaj u drejtua dhe përdori një instrument tillë. Unë nuk jam këtu për të bërë debat politik me ju, o zoti Vasili. Debat politik, po ti s'na ndot debati politik nga juridik. Ti po bën gjyqjen e policisë shtetit. Nuk po bëj gjyq, policia është shteti shqiptar. Po bëj. Po jo, policia është shteti shqiptar. Ore le policia është shteti shqiptar. U detyrua, ore le xhafat e këto tajirit e më thet tash. U detyrua shkalla e problemit ishte kaq e madhe se kërkonte po përdor një figuracion mjekësor, kërkonte një terapi shumë të rrept, shumë të egër, sepse kaq e rënd ishte siç e thatë ju. Jo se them unë. Ky është ligji në parlament që kaloi. Më fal, unë mund të them këtë tjetrën, si kjo teza juaj që në momentin që është Shqipëria sot, që është më afër se kur çeljes negociatave, duhet që të gjitha institucionet bëjnë katarsisin final. Dhe unë mund të them dhe këtë tjetrën, po të bëj debat politik që Monika Kryemadhi, kryetarja juaj, para 2 javësh zotoi që do të ishte protesta gjersa të kalonte periudha kur do jepej ajo vendimi për çeljen e negociatave, dhe fiks momentin e parë që ju dha mundësia, u ngrit dhe tha vini zjarrin e Shqipërisë. Tani këto gjëra, kush tha vini zjarrin e Shqipërisë? Ke përgjegjësi ti për këtë që thua? Vini zjarrin e Shqipërisë pra. Po kujtë, ke përgjegjësi ti për këtë që thua, apo je dizim kur është nxirë që është një thënë vini zjarri i Shqipërisë. Në momentin që del dhe thua, blokoni rrugët. Kur ka thënë vini zjarri i Shqipërisë? Blokoni. The ligjërat drejt. Monika Kryemadhi ka thënë vini zjarri i Shqipërisë. Qetësou se nuk e hëngra. Po si nuk e hëngra Monika. Po pse dezinformimin edhe nuk është dezinformim. Ore qetësou ti mos një më. Thej ka thënë ti vini zjarri i Shqipërisë. Unë jam i qetë fare. Dilni dhe blokoni. I mbat regjistruar di këto? Pa merak, më regjistruar është. Më shon gjykat, më shon gjykat. Po s'të çoj gjykatën as ku mbas gjërat pa ne. Dilni dhe blokoni rrugët. Mos paguni taksat. Ka thënë
Monika Kryemadit ka thënë ato 4 momente që thash 4 taksa. Ishte metaforik, Gjergj Djetha nuk dalë protestoj, sot sa vini zjarrin Shqipërisë. Ka opozici nuk ka leron situatën, po... Absolutisht, po, këtë po themi. Leta bëj majorancën, se bëjti telefone për shumë. E kanë kaluruar ata, po e kalurojnë dhe këta, të shikjo nuk është ëngjë dhe djaj. Në këtë po përpishëm të them, që nuk ka këtu ëngjë që kanë zbrit djenë tokë dhe po nga bënë mrekullia. Historie rrugës kombit s'ka mbaruar. S'ka mbaruar. Qipa, le mos shikon njërës për shkallëzimi situate. Histori kohë janë të shpofleti poshtë e pa mbaruar, le mos t'i vën taks, ta mbarojnë edhe kaq. Nuk keni moral të dini dhe të sirni miletin në protestë. Por unë jam shumë i qetë, po du t'jeni shqetësuar ju. Ju du t'jeni shqetësuar. Jo, unë jam rehat fare. Kam i qikë larkë, pra ndaj e ngritë e zërin, po i kërkojnë ndjes Shqipës. E pa mirë, po kështu që ule zëri se të kërkon tavolina zëmë të qetë, pra ndaj. A shikon rrezik? Palët praktikisht... Nuk është argument. Kemi palë politike këtu, jemi rehat, kështu që... Palët politike, jo, zoti Vasili, palët politike, partit kryesore politike, përkatësisht ajo që qeverisë dhe 2 partit e tjera që kryesojnë opozitën e vendit, po kryojnë të gjitha premisat për të futur situatën sociale të vendit në një konflikt politik. Dhe, që është e vërteta, nga momenti që kushtet e vendosura nga opozita, që janë ato 4 kushte që bashkë shoqërohen edhe me kërkesën dhe mundësinë e rrëzimit, si shprehet kryetari i opozitës, Zoti Basha, është shprehur në mënyrë të posaçme që mosbindja civile, reagimi dhe kërkesat e opozitës janë prova që do të arrëzojnë Edi Ramën si kryeministër. Kështu është thënë, edhe në artikulimet e sotme të djeshme të tjerë. Janë drejt për së drejti paradhoma e një konflikti politik. Sepse nga momenti që ti e fut vendin në një situatë dhe krizë paralizuese, çdo të thotë të bllokosh segmentet kryesore të rrugëve të vendit, do të thotë të paralizosh jetën e vendit. Por kjo do të sjellë si pasojë tjetër edhe paralizimin e institucioneve. Kjo do të thotë që praktikisht opozita tiki nga parlamenti. Nëse do të jetë e zënë me politikën e rrugës, nuk mund të zhvillojë politikë në institucione. Dhe de facto, kjo është një premis për ta lexuar që mundësia e hyrjes në një territor të krizës konfliktuale politike... Mund ta bëj vetëm në qoftë se gjen edhe një lloj përkraje vetëm. Natyrisht. Në qoftë se gjen një lloj mbështetje. Unë po them tani presupozojmë që besoj se kanë gjetë kauzën e gabuar opozita. Ka një arsye për protestuar sot. Nëse ka është basi tyre ky, është basi tyre, ata mendojnë që këto 4 janë arsyet. Nuk mund t'i... Nga ana tjetër tani ne duhet, sepse ne po analizojmë politikën. Ka një ndjeshmëri reflektuese nga qeverisja, nga qeveria, nga kryeministri në mënyrë të posaçme. Sepse protagonizmi i përballjes së opozitës me kryeministrin është kaq evident. Ja adreson jo Partisë Socialiste, jo qeverisë, po kryeministrit Rama e ka nominalizuar adresimin opozitan në mënyrë konsistente. Edhe ata që janë protagonistët zyrtar të përfaqësimit të saj, edhe ata që janë protagonistët moral dhe udhëheqësi shpirtëror të opozitës. E kanë nominalizuar. Kështu që kjo është një situatë pak komplekse, nuk është kaq e thjeshtë. Përballë zgjedhjeve lokale që janë mbas një viti, e shkon që opozita ndjen të nevojshme ta radikalizojë. Nga radikalizimi nuk fiton askush. Unë nuk jam kundër formave edhe ekstreme të protestës. Bllokimi i rrugëve nuk është një gjë e shpikur në Shqipëri. Bllokojnë fermerët grek sa herë kanë probleme me qeverinë dhe normalisht për taksat protestojnë, nuk protestojnë për standardet e demokracisë. E bllokojnë fermerët francezë kur nuk ushitet rushi dhe bëjnë batërdin derdhët vera në për autostrada. Por, në kushtet kur unë vazhdoj të këmbgull tek fakti që protestën e thërret e njofton dhe e organizon një parti politike duke vendosur piketat e bllokimit të rrugëve, dhe kjo nuk është një gjë që vjen nga poshtë, pra nga njerëzit e thjeshtë. Megjithatë, palët janë tashmë
ekstremisht në prag të një konflikti, dhe unë të jam dakord me Çipërn, dhe kjo paralajmëron edhe një fushat shumë agresive për zgjedhjet vendore. Pasi Partia Socialiste zotron pjesën më të madhe të territorit, pra qeverisë më saktë, për sfid do doj të zhduk edhe ato njolla blu që gjende në hartën e Shqipërisë, jo thjesht për nevojë politike, po për sfid ndaj opozitës. Opozitës në kushtet e mbijetesës. Në fakt, duhet ta pranojmë. Është në kushtet e mbijetesës. Me të kurrur se kaq nuk ka ku shkon. Jo thjesht për shkak të kurrjes, por edhe për shkak të konfliktit të brendshëm që ka partia më e madhe e opozitës, Partia Demokratike, ku nuk merret vesh ende nëse leadershipi duhet luftoj me qeverisjen apo duhet luftoj me kryengritjet në thojza të brendshme të partisë vet. Pra në këto kushte do futet në zgjedhjet vendore. Një dhunë e nesër me siguri e përshkallëzon ose ato partia. Absolutisht e përshkallëzon dhe unë nuk besoj që ajo dhuna do të mund të rrisë kredencialet e Partisë Demokratike. Pa as të qeverisë nuk i rrisë. Absolutisht as të qeverisë. Është përballë një përplasje. Unë besoj fort që kredencialet do t'ja rriste nëse lufta politike do të kishte pra, atë jo më këtë këmbgula, kapjen e një çështjeje dhe nëse ti i heq një barë nga supet njerëzve, atëherë njerëzit janë të prirur të besojnë që ti je tashmë në linjën e luftës për të shërbyer njerëzve. Unë nuk di sa efikase do jetë, por kam përshtypjen se thirrja e një proteste nga opozita, nga një parti politike, për të bllokuar rrugët ku kalojnë njerëz me apo pa bindje politike, kam përshtypjen se do i shkaktoj një kosto opozitës, sepse është ndryshe kur del me vullnetin e tij të lirë qytetari dhe proteston pa parti, pa asgjë, i mbledh një kauzë, i mbledh një çështje dhe hajde dalim, sepse mirë kuptohesh dhe me shoferin që dhe me ambulancën që dhe me ambulancën jo në asnjë rast, po me tjetrin, ndërsa kur thua që Logert, dikur i diqte Pandeli Majkon e mbajmë në kosh që diqte Goma, këtë radhër Istani. Jo, kjo është deja vu. Si veprimet e opozitës, si veprimet e qeverisë janë të njëjta. Për kujdesi që mos kujtohen këto. Nuk është deja vu. Po dikur e bënim për ushdien, nuk është për tu krenuar. Në asnjë rast nuk është për tu krenuar. Gjithsesi, unë duhet ta mbyll. Ju falenderoj të gjithëve që ishin, zotin Vasili, Kikien, Çipën, Flogertin. Kam zili Artur Zhej, nëse nesër do ketë konflikt për emisionin që do bëj, pos do ketë konflikt hisja e tij. Ju falemderit gjithë që ishi sot me mua. Natën e mirë, shihemi të mërkur në ardhshme.